Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ky është emisioni i parë për vitin 2020, duke uruar gjithë teleshikuesit tanë një vit sa më të mbar. Në këtë vit të ri ne do të nisim pikërisht emisionin Repolitix me një temë të veçantë që padyshim është një nga temat më të debatuara në arenën ndërkombëtare. Kemi të bëjmë me një konflikt të mundshëm mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit pas ekzekutimit që forcat amerikane i kanë bërë njërit prej liderëve ushtarak më të rëndësishëm të këtij vendi. Sot është mbajtur dhe ceremonia e varrimit, një ceremoni fatkeqe duhet të thënë, sepse kanë humbur jetën të paktën 56 qytetarë që kishin shkuar ta nderonin dhe kanë humbur jetën për shkak të shtypjes me njëri tjetrin. Kaq turm e madhe ka qenë sot në varrimin e generalit iranian. Nga ana tjetër ka patur qëndrime amerikane, qëndrimi i fundit nga sekretari amerikan i mbrojtjes, i cili e ka quajtur edhe një herë pikërisht Sulejmanin, jo një njeri të pafajshëm, por një terrorist të cilit i kishte ardhur ora dhe që duart e cilit ishin me gjakun e qindra amerikanëve. Por pyetja lind se çfarë mund të ndodhë nëse do të ketë një konflikt mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit. Çfarë mund të ndodhë në lindjen e mesme radh para, aty ku është pikërisht dhe rajoni më i nxehtë ndoshta i globit, por edhe për sa i përket vendit tonë, pikpyetje të mëdha për shkak se në Shqipëri vazhdojnë të jenë një prania e madhe e shtetasve iranian nga opozita e regjimit, janë rreth 3000 iranian. Ndërkohë, një ngjarje e pazakontë ka ndodhur disa muaj më parë ku dy persona të ashtu quajtur gazetar iranian kishin ardhur dhe sipas organeve hetimore shqiptare synonin të kryenin akte terroriste në vendin tonë. Të gjitha këto do të kemi mundësi që ti analizojmë me një panel të nderuar të ftuarish. Para se të nis me panelin, le të ndjekim pikërisht kronikën e parë që flet për ceremoninë e varrimit, ku siç thash, krahas pikërisht generalit që do të përcillej në banesën e fundit, kanë humbur jetën 56 shtetas iranian. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Të paktën 56 persona kanë vdekur të shtypur nga turma gjatë varrimit të generalit Qasem Soleimani, trupi i cilit mbërriti rreth orës 8 të mëngjesit në qytetin Kerman në Iranin jugperëndimor. Banorët e qytetit mbërritën masivisht në qendër të vendlindjes së general Soleimanit, ku ishte caktuar varrimi. Gjatë ceremonisë janë plagosur aksidentalisht edhe 40 persona të tjerë. Arkivoli Qasem Soleimanit u vendos në qytetin e tij të lindjes, i përcjell nga miliona mbështetës të tij. Ndërkohë, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë raportuar se i kanë mohuar vizën e hyrjes ministrit të jashtëm iranian Javad Zarif, i cili planifikonte vizitë zyrtare në Kombet e Bashkuara për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë. Një zyrtar i administratës Trump njoftoi të hënën sekretarin e përgjithshëm të OKB-s se Zarif nuk do të lejojë në SBA për të marrë pjesë në takimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të planifikuar për në 9 janar. Ndërkaq sot, sekretari amerikan i mbrojtjes tha në një intervistë se generali iranian nuk ishte i pafajshëm, por sa i kishte ngjyrë duart me gjakun e qindra amerikanëve. Soleimani ishte një lider terrorist i një organizate terroriste, ka nënvizuar sekretari amerikan Mark Esper, duke shtuar se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk janë duke kërkuar një luftë me Iranin, por janë të përgatitura për ta përfunduar një të tillë. Ai shtoi gjithashtu se trupat amerikane nuk do largohen nga Iraku. Kjo ishte kronika e parë, do të kemi materiale të tjera gjatë këtij emisioni, por fillimisht me prezantimin e të ftuarve, së pari me ish-ministrin e jashtëm zotin Edmond Panariti. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Panariti. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Gjithashtu kam kënaqësinë të kem në studio zotin Agim Nesho, ish ambasadori ynë në Kombet e Bashkuara. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Nesho. Faleminderit për ftesën. Me ne në studio është profesor Fatos Klosi, ish kreu i shërbimit informativ kombëtar. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Klosi. Si dhe zoti Dritan Hoti, pedagog studiues. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Hoti. Faleminderit, kënaqësi. Ta nisim me ju zoti Nesho për shkak të lajmit. Shtetet Bashkuara të Amerikës i kishin ndaluar hyrjen në SBA për shkak të samitit të OKB-s ose një nga takimet të Këshillit të Sigurimit, ministrit të jashtëm iranian. Është normale kjo gjë? Mund ta bëjnë Shtetet Bashkuara të Amerikës? Në përgjithësi apo është pjesë e kësaj klime konfliktuale tashmë? Unë mendoj që është pjesë e klimës, sepse e drejta për të marrë pjesë në mbledhjet e Këshillit të Sigurimit ose mbledhjet e asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara ju takojnë gjithë shteteve, pavarësisht marrëdhënieve që kanë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kanë një regjim të caktuar të vizave dhe limitimet e tyre, kur përfshihen vende të tilla ose eksperienca që kanë të bëjnë me vende si Kuba në marrëdhëniet që kanë ata me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mendoj që një klimë e tillë, pasi Këshilli i Sigurimit edhe mos gaboj
këtë muaj e ka Vietnami, një nga vendet e reja që drejtoi Këshillin e Sigurimit. I është drejtuar edhe ministri i jashtëm i Irakut, për arsye se ka pretendime që është shkelur sovraniteti i vendit, ashtu edhe kërkesat iraniane për të marrë pjesë në një diskutim në Këshillin e Sigurimit. Për të gjetur një kompromis, edhe këtu është gjithë efekti që vetë presidenti Trump e theksoi që kjo nuk është një aksion për të filluar një luftë, por është për të gjetur një zgjidhje. Dhe në këtë kuptim, gjithë politika botërore po përpiqet tani, duke përfshirë vendet kryesore europiane, po edhe aktorët e tjerë të rëndësishëm, duke përfshirë edhe Rusin dhe të tjera, për të ulur gjakrat dhe të gjetur një zgjidhje në... Se më kujtuat luftën, ambasador, si e komentoni deklaratën e sekretarit amerikan të mbrojtjes, nuk kërkojmë një luftë me Iranin, por jemi të përgatitur që ta përfundojmë një të tillë nëse do ketë, çdo të thotë. Po, kjo është në vazhdimsi të deklaratës presidentit. Ai ka qenë konsekuente dhe po të shikosh, kritikat e deri tanishme për presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës është që nuk ka qenë pavarësisht retorikës, por ka qenë shumë i tërhequr, si me Korenë e Veriut, ashtu dhe me Iranin, megjithse janë caktuar si prioritetet politikës jashtme të Amerikës. Edhe kur e caktoi që goditja e dronit, e një avioni që me një kosto mbi 16 milion, u godit kur iranianët morën përgjegjësinë, edhe në rastin që rafineria e naftës u godit në Arabinë Saudite nga forcat proxy të afërta me militantët shiit të Iranit, prapse prap nuk ndërhyri duke i quajtur këto çështje të vendeve të caktuara, domethënë përkatësisht të Arabisë Saudite dhe për të ulur tensionet. Në filozofinë e tij, presidenti Trump ka thënë gjithmonë, bile është një nga deklaratat që ai zakonisht i respekton, ato që kanë mbajtur para fushatës elektorale të vitit 2016, që strategjia e Shtetit Bashkuar të Amerikës është për të arritur një paqe të qëndrueshme dhe mundësisht të rrigjet nga lindja e mesme, gjë që në shumë veprime është treguar një gjë e tillë. Në këtë kuptim nuk është një akt agresor, por është një akt ndaj një organizate terroriste dhe atë që e përfaqësonte këtë organizatë terroriste. Po kjo organizatë nuk është shteti i Iranit apo jo? Sigurisht, ka mund lidhje. dalë organizatë me shtetin, se këtu është, ndoshta edhe ju e përmendët, edhe Iraku ka kërkuar shpjegim sepse është ndërhyrë në një shtet sovran. Është shumë interesante për të shpjeguar që vetë garda kombëtare, që është krijuar nga Khomeini, ishte për të mbrojtur revolucionin. Ata në 79 kur bën quajtën revolucioni islamik, i cili nuk do t'i shërbente vetëm Iranit, por do përhapej në gjithë lindjen e mesme dhe në botë. Domethënë një lëvizje me vërtet të një shteti teokratik, domethënë është absurditeti më i madh sot në botë që kemi një republikë të ajatollahëve. Domethënë në shekullin e 21, në këtë qytetëri modern kemi një vend me një histori të lashtë edhe të jashtëzakonshme, të shquar, duhet të them, që ka prodhuar qindra njerëz të shquar, kulturë, e tjera, mban një regjim të tillë klerikësh, të cilët në një farë mënyrë bien në kontradikt me gjitha fillimet. Por, dua të shpjegoj, kjo garda ishte për të mbrojtur regjimin e klerikëve, u krijua dhe jo si pjesë e institucioneve të shtetit, por në mbrojtje domethënë të ajatollave. Mori dimensione të tilla dhe ky, pikërisht general Sulejmani, pati aftësinë, sepse të gjithë ekspertët kryesor amerikan, domethënë analistët, po edhe ushtarakët amerikanë, duke përfshirë edhe generalin Petreus, e vlerësojnë si një njeri takticien shumë i mirë, edhe një njeri që kishte ide. Domethënë, gjithë kjo iniciativë, pavarësisht se ishte pjesë e shërbimeve sekrete alternative, jo të shtetit, por të gardës kombëtare, krijoi atë që realizoi dominancën pra ju po thoni garda kombëtare, nuk është shteti i Iranit, se kjo është shteti i Iranit, po është shtet mbi shtet. Për shembull, kjo organizatë është si mund të marrim një shtet tjetër siç e ka patur përpara Turqia ushtrin. Kjo ka 80 deputet që janë të zgjedhur nga garda revolucionare. Janë pjesë
që e përkrajnë këtë në kuvendin e Iranit. Ka financat e saj të pavarura, ka fonde dhe ekonomi të pavarur që i buron të ardhura për të kryer veprimtarinë e tyre. Do me thënë, është shtet brenda shtetit, por është rasti i parë që në prill të vitit të kaluar, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë quajtur organizatë terroriste. Është futur pra në listën e një shteti. Është rasti i parë se zakonisht janë non-state actor, që janë aktorët jo shtetëror që futen në këtë organizatë. Pra kjo ishte pjesë e listës Okej. Zoti ministër, shikoni ndërkohë që po shohim do pamje, në fakt lëm pak për të ardhur keq se sot kanë humbur jetën 56 qytetarë të këtij vendi dhe është pak edhe paradoksale. Një vrasje një generali mund shkaktoj një luftë nesër, ndërkohë nuk është se çajnë shumë kokën për 56 shtetas të tyre që shtypen duke kujtuar. Si gjykoni këtë çfarë ka ndodhur sot? Kjo është dramatike, por nuk është një orë më përpara. Ka ndodhur ky stampidi edhe në këto që quhet fenomeni i shkeljes mbi turmat, kur përcejnë shifrat mbi 100.000 deri në milion, kuptohet janë fenomene të pritshme, sidomos në situata irritimi, pa përmbajtje, gjëra që ndodhin, sidoqoftë është një dramë e madhe, një tragjedi që nuk duhet i shtohesh natyrisht dhe situatës tensionuar që mbolli vrasja e Kasem Sulejmanit. Po më lejoni të bëj disa komente të mia rreth kësaj situate. Çfarë mund të sjell kjo klimë tensioni zoti? Unë mendoj që pati cilësisht një qëndrim të ndryshëm të administratës presidentit Trump në raport me marrëveshjen e vitit 2015 që administrata Obama, sigurisht dhe një pjesë dhe Bashkimi Evropian, përmbyllën me Iranin për të kontrolluar procesin e përdorimit, më thojza, të energjisë bërthamore për qëllime paqësore, që për mua nuk ka sens tek Irani dhe aty natyrisht kamuflozhe qëllimi i vërtet i Iranit, që është prodhimi i armës atomike, për këtë mos keni pikë dyshimi. Sigurisht brenda suazave që çdo shtet sovran lejohet që në autoritetin e energjisë e autoritetit ndërkombëtar të energjisë atomike të zhvillojë programet e përdorimit të energjisë atomike. Dhe ju e dini, natyrisht pjesë e kësaj marrëveshje ka qenë jo numri centrifugave që duhet kishte që lejoheshe për pasurimin uraniumit, përqindja e pasurimit që nuk duhet ka përcente të tjerë. Tash Irani përdori luajtje sismic vazhdimisht me këtë histori. Presidenti Trump vendosi mos ishte më pjesë e kësaj loje, sepse u pa qartë që Irani e përdor dhe këtë gjithmonë për të pasur përfitime dhe hapësira me shantazhin që bënte me këtë instrument. Dhe i thyente kohë mbas kohe këto marrëveshje. Kush po i thyen dhe pritet që t'i thyej tash. Unë mendoj që Irani tashmë do të futet. Duhet pranuar që ka ndryshuar politika amerikane, se edhe administrata Obamas nuk ishte administrata amerikane, ishte dhe ajo. Ajo kishte tjetër qasje, Trump ka një tjetër qasje. Më theksoj që unë mendoj që qëllimi i Iranit është të zotrojë armën bërthamore, dhe në fakt po mund të heq një paralele me Korenë e Veriut, i njëjti balet u zhvillua dhe atje, jo energjia atomike, komisionet shikonin se si zbatoshin kufizimet e tjerë, dhe ata përfundimisht kanë 30 testata nukleare. Kanë bërë prova dhe me raketa me rreze të lartë veprime dhe tashmë kanë fuqizuar pozicionet e tyre negociuese. Nuk kemi u bë faktor, domethënë në një shtet që ishte një shtet mizor, diktatorial, i marginalizuar, tashmë pikërisht nga që avancoi në mënyrë komplet pa parashikuar, doli jashtë kontrollit. Askush nuk e priste që do të zhvillonte testatat bërthamore, po ka aktualisht 30 testatat bërthamore dhe tashmë luan që kërcënon që mund të rifilloj edhe njërë programin, pavarësisht se ka një marrëveshje, një kompromis, natyrisht edhe si rezultati takimit fundit Singapur, që pati me presidentin Trump, po përsëri luanej. Në të njëjtën pozicion synontar i Irani, keni parasysh, dhe ne do kemi Korenë e Veriut në Gjirin Persik, në rast të se nuk mbështesim fuqimisht Shtetet Bashkuara të Amerikës pa pikë hezitimi për të ndaluar qëllimi strategjik të Iranit për të pajisur me armë atomike, ju e dini që ne pastaj do kemi përballë një shtet me cilin nuk mund të negociohet aq lehtë.
Sepse do ketë një mekanizëm shantazhi dhe kërcënues real. Prandaj unë kam qenë gjithmonë i pozicionit që Shqipëria që tashmë është investuar pro Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke hapur natyrisht edhe dyert e saj për kampin Ashraf 3 të Mujahedinëve. Pra që ne jemi pozicionuar krah aliatit ton strategjik kundra një regjimi totalitar, mizor, të ajetollave, anakronik, të quaj. Tashmë ne duhet jemi të vendosur dhe pa pikë hezitimi për të ndaluar tashmë qëllimin që ai shtet të ketë në dorë armë të dëmtimit në masë që do ta bënin natyrisht shumë të pasigurt çështjen e paqes në rajon. Zoti Klosi, ju në fakt më kujtohet tani se më përmendi zoti Panariti regjimin e Koreas Veriut, ne jemi mbledhur mos gaboj para 2 vjetësh për Korenë e Veriut dhe ju nuk e besuat që do kishte një konflikt dhe realisht nuk pati një luftë mes palëve. Të njëjtën gjë keni edhe në këtë rast. Konflikt 50 vjetëve midis dy të mëdhejve, pse armët bërthamore tani nuk janë shaka. Dhe ata që i prodhojnë, dakord jam unë, i prodhojnë për të pasur në dorë shantazhin. Shantazhin ndaj kundërshtarit. Po në raport me krizën aktuale? Nuk arma bërthamore, është gjë shumë e rëndë, u përdor në fundin e luftës dytë botërore dhe u justifikua. Pse se shpëtoi mbase me mira, me qindra mira ushtarë të tjerë, të dy palëve. U mbyll lufta shpejt. Po sot është e parasyshme, është absolutisht e parasyshme që dikush të përdor, edhe këta. Në dakord që arma bërthamore është një mjet shantazhi. Dhe shembulli i Koreas Veriut ashtu është. Të ulë në negociata. Po, bisedohet ndryshe me një njeri, me një shtet. Keni pozicion të... Po pra, për kaq. Këta tashti, edhe Amerikanët, paktën presidenti Socrum është qik emocional, me thënë drejtëm, pse se doli kundra gjithë perëndimit, e prishet marrëveshje, mirë keq, dhe të tjerët nuk është se nuk e shohin. Agjencia Atomike e Vjenës, që është pjesë e OKB-s, është brenda në Iran, është vazhdimisht në Iran, dhe nuk ishte aq kollaj për t'ia hedhur. Pse se të gjitha monitorohen, më thënë, pastaj edhe ja hedhin brusor. Ja hodhi Korea Veriut, se dhe ki pati misionet. Nuk shkonte në Korenë e Veriut, agjencia. Korea Veriut e kishte që nga rusët e nga kinezët. Nuk e bëri vetë ajo. Ajo e kishte pëse që në luft në Kores. Po ky konflikt çfarë është aktualisht? Çfarë po ndodh, zotë Klosi? Si e gjykoni? Është thjesht vrasje një generali apo ka diçka? Sigurisht që s'është vrasje generali. Marrja e vendimit për ta vrarë general, nëse se kanë menduar mirë, po shohin rezultatin. Të gjithë të agjensit tani po thonë që ai ishte numri 2 në Iran. Mbas atit mallit fetar që ishte ky, pavarësisht se ishte për shërbime sekrete, por nuk ishte njohur shumë për publikun. Tani po del në plan që ky ishte njëri më të rëndësishëm. Ata që janë dhe nuk njihen. Ata që njihen e mbajnë fjalime. Nuk e di sa e vërtet është një lajm, ndoshta zoti Neshë ma konfirmon që por është e rëndë edhe nga pikpamja e marrëdhënieve ndërkombëtare, është vrarë në vend të tretë. Nuk është vrarë në vendin e tij. Nga kjo pikpamje, ngjarja është e rëndë. Unë kam përshtypjen që i bën mirë atëra iranianëve. Pse ata ishin një siklet shumë të madh, me opozitën e fortë që kanë dhe me pafund demonstrata që po bëheshin për gjakje në Iran brenda, me këtë ndrojnë që klima. Në qatë. Atyre pandaj dhe po e bëjnë kaq zhurmë ata. Për të krijuar idenë që Amerika është ai që bën sherrët, nuk i bëjmë ne. E kanë hallin brenda. Ndërkohë unë dëgjova komente që dhe Trumpi e ka për votimet. Janë është nga të rrugë situata. Nuk ke dhe situatë. Ka pasur, ja të lutem, ka pasur një informacion, nuk e di ma konfirmon apo jo, që sulmin ndaj këtij generali e kanë patur në Truez edhe Obama dhe Bush, por nuk e kanë dhënë okej. Është i vërtetë si lajm? Po, ju tregoj, është shumë i vërtet, shërbimet sekrete amerikane e kanë pas në ndjekje, bilen kohën e generali Petraeus, ai është është observuar kur ka qenë i takuar me liderin një nga terroristët më të mëdhenj i Mad Murnie. Edhe ai shit, flitet që pas 11 shtatorit është ndër terroristët që kam shumë gjak amerikan, është eliminuar 2008 në Damask. Pa u reklamuar, po pas mendohet janë shërbimet izraeli dhe Mossad, por ka ardhur momenti. Shiko, Irani ndryshon, sepse parafolësit e përmendët, me Korenë e Veriut. Korea e Veriut nuk synon të përhap influencën e saj në Azi. Atje janë aktor, pritja më falë, se janë që mos ngatrojnë konceptet, se është e rëndësishme edhe për dëgjuesit. Hartën e linjës mesme, lutem. Korea e Veriut kërkon përjetësimin e asaj që quhet dinastia biologjike e Kim Il-seni, tani është nipi
nipi i tij. Irani, paralelisht me marrëveshjen e 2015 në Gjenevë, filloi të ishte shumë aktiv, rriti atë intensitetin e aktivizmit politik operativ në lindjen e mesme. Dhe kjo krijoi një situatë paradoksale dhe mosbesimi për administratën Trump. Pra nuk ishte premisa kryesore garancisë. Një shtet që angazhohet nga njëra anë, nga ana tjetër, është shumë aktiv nëpërmjet formacioneve paramilitare i bëri që të mendonin mirë. Ata kanë pas një... Po pyetja është pse u godit tani generali? Sepse ka pas, u godit tani sepse generali ka qenë shumë aktiv të paktën 10 vjeçin e fundit. Kanë ndërtoi një kordon strategjik të formacioneve paramilitare dhe ekstremiste shite, duke nisur nga Hezbollah. Kontaktet me Hamasin ishte prezent dhe përkrasi dhe konceptusi i rifitimit të terrenit nga Bashar al-Assadi. Flitet që është një njeri që ka influencuar një takim diskret dhe Vladimir Putinin përpara 4 vjetëve për ndërhyrjen në Siri, si dhe ka qenë njeriu që ka dirigjuar rebelimet Houthi kundër aleatëve të Arabisë Saudite në Yemen. Pra, ishte një dinamike të reaktivitetit të tij dhe në këto kushte gjithmonë ka një fund kjo. Dhe ky ishte në ndërhyrja, operacioni ishte në korrespondencë me aktivitetin operativ, politik të general Suleimanit. Nuk ishte vetëm një njeri, e tregon që ishte edhe i Zotit. Po pse ishte kthyer në rrezik për amerikanët? Se kjo që të kuptoj dhe publiku, pse ishte kthyer për shkak të rritjes së dominimit iranian në zonë apo kishte arsye tjera? E para një rritje jo dominimi, ndërtimi një kordoni shit në rajon. E dyta, ajo që quhet e quajnë atize francezët, shpupuritja, rritja e dozave të agresivitetit të formacioneve ekstremiste shite, për të cilat ky ishte koordinatori dhe arkitekti kryesor. Pra, dhe treta, implikimi i tij drejt për drejt në atë që quhet goditjen e interesave ose të interesave amerikan, si dhe të personelit amerikan. Pra ishin një mori faktesh që çuan në një vendim dhe nuk mendoj që ka qenë një vendim emocional. Përtej shfaqjes së Trumpit ende në Amerikë ka, zoti Nesho duhet ta di, besoj e ka kuptuar, ka qindra mira njerëz që punojnë profesionistë të Zot, me një lloj devocioni që punojnë në 3 institucionet kryesore, atë që quhet në Agjencinë e Inteligjencës, në Departamentin e Shtetit dhe në Pentagon. Pra, Trumpi ka një moment, zoti Jodi, që momenti i ekzekutimit të tij nuk është se ai ishte i supermbrojtur, nuk e ndjente këtë rrezik. Shiko, ai vepronte në mënyrë diskrete. Vepronte në mënyrë diskrete dhe nuk e ka pritur atë moment. Ato janë momente gjithmonë. Ke parasysh janë momente, është e lidhur me atë befasin, është e lidhur me mënyrën si konceptohet operacioni dhe ata ja gjetën rastin sa po zbarkojnë në aeroportin e Bagdadit. Se unë e thash, ky personazh në fakt tani u bë i njohur për publikun jo vetëm shqiptar, por ndoshta edhe për një publik të madh botror, por rrezikshmërinë e të cilit dal nga dal media ka filluar ta përmend në këto ditë. Le të ndjekim një kronikë shkurtër që flet për profilin kush ishte ky general, pra Qasem Suleimani, dhe më njëherë rikthehemi në studio. Qasem Suleimani, 62 vjeç, ishte komanduar në krye të forcave revolucionare të Iranit që nga viti 1998. Ai shpejt u bë një figurë legjendare, përgjegjës për të gjitha operacionet jashtë Teheranit dhe njeriu që ridizenjoi skenarët gjeopolitik në lindjen e mesme në favor të Iranit. Ai shumë sa ish agent të CIA-s e kishin quajtur atë personin më të fuqishëm operacional në lindjen e mesme. Në 20 vitet e fundit, Suleimani ka nënshkruar praktikisht të gjitha fitoret ushtarake më të rëndësishme të Iranit. Është për të theksuar se deri në 11 shtatorin tragjik, generali konsiderohej shumë i besueshëm nga administrata amerikane, aq shumë sa ai u vlerësua si një pikë referimi i Shteteve të Bashkuara në luftën kundër talibanëve në Afganistan. Por rënja e kullave binjake dhe futja e Iranit nga George Bush në të ashtu quajturin boshti së keqes ndryshoi rrënjësisht kartat në tryez dhe që nga ajo ditë mendimi fiks i generalit iranian ishte t'i shkaktonte goditje vdekjeprurse armikut të tij, Washingtonit. Komandanti Pasdaranit gjithashtu krijoi lidhje të forta me Hezbollahun, të cilit ai ofroi mbështetje, armë dhe para. Së bashku me Hezbollahun, Soleimani mbështeti Asadin të forconte pushtetin në Siri, duke mbajtur kontroll shumë të fortë në Damask, edhe fal miqësisë ruse që generali kur nuk e humbi. Nën komandën e Suleimanit, trupat iraniane dhe ato irakene ndaluan përparimin e ISIS dhe fal këtyre operacioneve, karizma e generalit, veçanërisht në Iran, ishte rritur në mënyrë të menjëhershme, aq shumë sa për ta
shenjtëruar atë si një yll i vërtet për miliona ndjekës në llogarinë e tij në Instagram. Zoti Nesho, nuk e di nëse ka diçka për t'i shtuar këtij profili që mund për publikun? Jo, ka në radh parë sepse sidomos akti i vdekjes gjithmonë është shumë sensibilizues. Nuk po themi për ritet e tyre që i kanë, edhe më të theksuara, por në fakt profili i tij, pavarësisht të aftësive dhe shumë studiuese dhe njerëz që e njohin e vlerësojnë nga aftësitë e tij, edhe si takticien shumë i mirë, po edhe si strategjist, po në thelb ka qenë kryetari një organizate terroriste që në supet e tij mbartë vdekjet masive të gjithë opozitës Siris. Ka qenë njeriu që ka qenë arkitekti i mbajtjes në pushtet të një diktatori kriminal siç është Asadi në Siri. Ka vajtur në takimin, e tha kolegu... Si ishte mundur që nuk është përmendur deri tani, zoti Nesho? Për shkak ne ajo dihet e ka Reuteri e thotë që filani liderin e ISIS për shembull ose liderin e ISIS në Irak ne e kemi ndeshur. Shumë i fuqishëm ky se sa i organizatave edhe se Bin Laden dhe tjera, se ky është përfaqësuesi një shteti duke mbajtur në kuriz një shteti 80 milion. Domethënë, në një dokument që ishte prezantuar sot në shtypin amerikan është një letër e presidentit Iranit i drejtuar generalit Petreus, kur ishte komandanti i komandës qendrore dhe i thoshte që keni të bëni, thot, me general Sulejmanin, i cili është përfaqësuesi jonë kryesor në Irak, me cilin duhet të bashkëbisedoni. Ishte në koha kur filloi lëvizja ndaj ISIS-it. Edhe thot, ambasadori jonë që kemi në Irak është, thot, përfaqësues i organizatës tij. Domethënë, shteti kishte marrë të një shteti terrorist, duke përdorur këto organizma dhe duke fuqizuar militantët të cilët ishin bërë të pakontrolluar. Domethënë, ky projekt i tij jo vetëm që shtyu që Asadi të përdori armët kimike, dhe njerëzit duhet jenë konshient që u vranë me qindra mijëra veta në Siri, u zhduk opozita, u luftuan grupe të rivale duke i shtyr dhe edhe mëtej, duke i vrarë, do me thënë edhe civilit të pavajshëm. Pasaj, mbaroi projektin e parë, krijoi me grupet e tij, edhe forca iraniane ka qenë ja 40.000 veta në Siri, që vepronte dhe ishin të gjithë forca që përkraheshin nga ky. Dhe krijuan në veri të Izraelit të bënin një fabrikë të prodhimit të raketave, me qëllim që të sulmojë Izraeli. Do me thënë, këta mbanin militantët me ideologjinë e tyre anti-amerikanizmit dhe kundër zionizmit, për arsye të rritjes të një arkitekture të dominimit të Iranit në rajonin. Okej, se kemi edhe hartën. Zoti Panariti, ju lutem regjis hartën e rajonit, sepse aty ndoshta do ta diskutojmë. Ju thatë që në fakt tu ka një gjë, kësaj radhe opozit mazhoranci ishin në një zë, në mbështetje të sulmit amerikan. Gjë që nuk u vure në Europë. Madje vetë Mike Pompeo është ankuar në një farë mënyrë, ka mbetur i pakënaqur se Europa reale vërtet, pra Gjermania, Italia, Anglia, nuk është se mbështeten shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pse sipas jush? Një entuziazëm të pritshëm për kraje. Pse ka Europa me Iranin që nuk janë të ngjashme me Europa pati rezervat e saj që kur administrata Trump prishi marrëveshjen me administratën Obama, sepse praktikisht kjo marrëveshja e vitit 2015 për të ushtruar presion mbi Iranin që të kufizonte avancimet e tij në programin e tij bërthamor dhe për kufizimet që u vun atij në kuadrin e marrëveshjes edhe për pengimin e influencave të tij të karakterit terrorist apo ndërhyrës në rajon, u prishën nga administrata e zotit Trump, dhe për i lloj Bashkimi Evropian nuk ishte, si thuash, rreth një ndryshimi, qëndrimi kaq drastik. Sigurisht administrata Trump, për arsyet që unë ja u thash pak më përpara, pati arsyetimin e saj pse nuk mund t'i përmbashe marrëveshjes Iranit, sepse shikonte këtë si një instrument që Irani ta përdorte si mekanizëm shantazhi për të patur sigurisht
realizimin e programuar të synimeve të këtij rajoni. Ashtë perëndimi ndar për këtë çështje apo jo? Nuk do thoja kështu, po ka sigurisht sensibilitete të ndryshme në raport me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur atje, sidomos me faktin që sekretari i përgjithshëm i NATO-s tha që ne nuk kemi konsultuar. Praktikisht ka qenë një veprim i marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që sigurisht NATO i bashkangjitet çdo veprimi që synon që të pengojë të frenojë aktet terroriste, por nuk doli si një vendim kolegjal i kësaj organizate. Dhe këtu del problemi i konsultimit, është konsultuar, sa është konsultuar dhe fundi vendimmarrja duke se nuk ka qenë kolegjale, por ka qenë si thuaç atribut dhe vendosmëri personale e Presidentit të Bashkuar të Amerikës, i cili ka pasur natyrisht analistët dhe arsyetimin e tij të bazuar natyrisht edhe me deklaratën që bëri sekretari Pompeo, pavarësisht se nuk u bën publike sigurisht arsyet e kësaj goditje, po u tha që ka pasur natyrisht indicje dhe prova që po përgatiteshe një akt terrorist dhe që lëvizja e Sulejmanit në Irak nuk ishte një lëvizje pa një objektiv dhe pa një synim të mirëfillt 3 ditë pas sulmit të ambasadës amerikane. Do ta diskutojmë me një pas publicitetit nëse a ishte sulmi i parë i kësaj natyre, zoti Nesho, pra mund të jetë precedent kjo që ka ndodhur në një vend të tretë, goditet, le të themi, ose autoriteti ose generali i vendit të tretë goditet në një vend tjetër të pavarur, për shembull. Ka një rregull të pashkruar që terroristët goditen kudo që janë në botë, që s'ka limite në këtë drejtim, se janë kundër paqes dhe stabilitetit në botë, janë rrezik për gjithë, dhe po të shikosh, reagimi ka qenë shumë i ndryshëm nga paraqitja që bëhet emocionale në televizionet iraniane. Ka patur demonstrime gëzimi në Irak brenda, po edhe vetë Siria, nga analizat e shtypit vetë Sadati, ka qenë shumë Asadi ka qenë shumë i kënaqur që i ka ikur një tutor i cili e kontrollonte dhe e kompromentonte në lëvizjet e tij agresive ndaj Izraelit dhe vendeve të tjera. Asadi në Sulejmani? Jo, ishte arkitekti që e mbajti në pushtet me rusët. Domethënë, treshja që është realizuar pas mbylljes të ashtu quajtur konfliktit në Siri midis Rusisë, Iranit edhe Turqisë, një nga arkitektët që afroi Rusin dhe i dha një rol në lindjen e mesme ishte pikërisht Sulejmani. E keni artikullin e Reuterit që e përmend edhe takimin, e kanë shaqur në televizion. Rikthehemi sërish duke vijuar bisedën tek kjo temë, do të flasim edhe për efektet që mund të ketë mbi vendin tonë pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë edhe një nga regjia do doja pikërisht hartën e rajonit më të nxehtë të globit që mund të çojë apo jo në një konflikt nesër mbetet për të parë. Zoti Klosi, a ka një ndarje mes Shba-Iranit dhe Europës për këtë çështje? Jo, ka pikpamje të ndryshme për gjërat, jo ndarje. Ata janë aleat shumë të vjetër, nuk ngelen raste të tilla për të vlerësuar se janë akoma aleat apo jo. Janë të gjithë anëtarë të NATO-s, NATO ka një politikë të saj të përbashkët, por kur sajohen konflikte, edhe pa dijenin e shumicës, natyrisht, edhe atyre njerëzve ju, nuk e vjen mirë. Ka një lloj pakënaqësie, po thonë. Sigurisht. U lodhën shumë për ta bërë marrëveshjen e 15-të, sidomos Europa. U lodhën shumë dhe pa pritur qenë fushat, kështu që nuk është vendimi administratës Trumpit. Është qenë fushat, Trumpi ishte kundër kësaj marrëveshje. Do të thënë ai pati opinionet e veta. Ja arriti të bëhet president dhe ata opinion këtë ka, i merit që gjërat që ka thënë i bën. Dhe natyrisht Europës nuk i pëlqeu, bën shumë. Dhe tani, por Europa sot ka bërë deklaratë që është me Amerikën. E kanë bërë deklaratën pavarësisht se mund mos jenë tamam dakord. Janë shtetet mëdha dhe Franca, Anglia, Gjermania sidomos. Nuk mund merren nëpër këmbë tani ti futesh ti në konflikt se unë dëgjova komente shumë sot. Me të drejtën e lidhën dhe me fushatën amerikane. Jo, është një proces. Fushatën elektorale në Amerikë, historira të tilla që Trumpi ka dhe ca probleme personale, nuk ka vetëm procesi shkarkimit, po thoni. Shoqëria hapur amerikane. Sigurisht apo shumë. Ti e njeh më mirë tjetër problem. Domethënë, na kjo pikpamje Europa natyrisht duhet të mbajë një qendrim. Por deklaratën e bëri, jemi me Amerikën. Si mund reagojë regjimi iranian? Ai ka patur sot deklarata që regjimi iranian nuk është se i ka mirë punët. Atje ka 3 vjet që vazhdojnë demonstratat e mbështetëtash edhe
nuk janë vrarë njerëz në për demonstrata atje, nuk i ka mirë punë, unë bandaj thash në fillim. Base këtë do ta shfrytëzojnë për të krijuar një farë kompaktësie, do merren me problemin e jashtëm edhe do fitoj regjimi iranian. Pra ju nuk prisni nacionalizmi, nuk prisni sulmen zgjedhjet që kanë tani. Ire shkurti nacionalizmi do fitoj. Nuk prisni sulmen ndaj objektive amerikane. Pa janë shumë e vështirë. Ato janë për konsum brendshëm më burr. Ato janë për konsum brendshëm, është një regjim që duhet thotë, ore, pse ne çfarë thoshim? Kjo është Shqipëri e vogël, le të guxojnë ta sulmojnë. Ndryshe Shqipëria nëpër masat në influencën traditën me... Evropa ka 83 miliona dhe nuk... Ja flas dhe unë, profesor Klosi, se... Problemi, po Shqipëria ishte 2 miliona gjysë, ata në 83 ka një ndryshim. Konceptesh në përmas, në mision, në traditën a që quhet statecraft, në mjetë Shqipëris, po shiko, ka një problem. Ato shiko, problemi i Evropës me Amerikën janë 3 shtetet kryesore, jo Italia. 2 nga prej këtyre, Franca dhe Britania e Madhe, kanë qenë një shtete koloniale dhe në fund të luftës parë botërore, këto 2 shtete kanë bërë atë quhet ndarjen e re ose moderne të kartës së lindjes së mesme. Gjermania jo, se nuk ka pas një imperializëm. Kështu Gjermania përveç Kamerun ka qenë më shumë në kohë shkurtra tentativa për dominim nga ana e gjermanëve. Britania e Madhe është diçka tjetër, ka një lidhje speciale me Amerikën, cila nuk shpërbet kurse te Franca ka disa ndryshime për sa i përket qasjes së saj që lidhet me filozofinë e ushtrimit, filozofinë e të bëri diplomaci nga Franca. E shikon ndryshe lindjen e mesme, qasjen me Iranin, për më tepër qëndrimet franceze influencohen dhe nga ajo që quhet qëndrimi tradicional i Francës përkundrejt Izraelit ndërlidhur me konstelacionin në lindjen e mesme. Pra kanë një panoram tjetër të lindjes mesme prej ku ushqen edhe qëndrimet franceze. Është e vërtet që shtetet evropiane janë të ndërgjeshme, që filli i fundit i sigurisë edhe të tyre kombëtare janë Shtetet e Bashkuara në këtë, por divergjencat janë të mëdha dhe këto divergjenca krijojnë jo ndërmjet Shtetet e Bashkuara dhe Britanisë, por Shtetet e Bashkuara dhe Francës kanë një ftoje e cila me gjithë përpjekjet qëndron ende aty. Që kanë interesa... Ka një profesor Klosi e tha, në këtë kuptim, Franca edhe Merkel dhe presidenti francez kanë bërë deklarat. Po për Evropën ta thash, po. Dhe në përkrajet të Shtetit Bashkuar të Amerikës duke lënë, sepse mund të kesh qëndrime ndryshme, po në përgjithësi linja politike është e përbashkët. Tani, ajo çfarë është më me interes, Macroni, duke kërkuar të marrë një rol në Europë, ka qenë në shtator të këtij viti, ka qenë ndërmjetësi, shtypi amerikan ka folur shumë, që vinte bënte shuttle diplomaci nga hoteli i përfaqësuesve të presidentit Rouhanit të Iranit te presidenti Trump në New York. Domethënë ka qenë njeriu. U folën për një takim aty, po nuk arrit. Nuk e realizoi dot edhe u përpjek. Edhe tani ka qenë i pari që ka kontaktuar. Kontaktet kanë qenë. Po kontaktet mbahen sepse kjo është politika. Pse u prish, pra pse arritën te kjo goditje që mund ta shpresoj marrëdhënie. Janë paraforcit e shpjeguan shumë mirë, më mirë se nuk ka, që domethënë ka shumë faktorë që bën. Një nga faktorët kryesorë është që edhe Trumpi, duke qenë përpara një fushate elektorale, në shumë raste është goditur që ka një retorik të fortë, po veprimi që është shumë i butë. Dhe në këtë kuptim gjeti në momentin e caktuar, jo se ky nuk ishte një target që vetë brenda Shtetit Bashkuar të Amerikës të gjithë kanë një konsensus. Në Amerikë nuk thonë gjë që ky nuk është terrorist dhe nuk duhej zhdukur. Atje diskutojnë për modalitetet e para legitimiteti i kësaj gjëje, a është marrë leja nga Kongresi, mënyra se kush do të jetë parti në perëndim dhe në Shtetet Bashkuar të Amerikës, por kjo është lojë politike, jo se kanë qenë kundër, sepse kjo gjë ka qenë në platformë edhe për demokratët, Tani, në këtë kuptim, diskutohet për diçka tjetër, efektet. Po, ka patur efekt pozitiv, ka sigurisht, sepse ka ndryshuar gjithë formulën e arkitekturës në lindjen e mesme. Do ketë reagim, ta mbyllur, do ketë reagim, do ketë sigurisht, se do mbrojnë interesat e tyre. Ata, kjo që bëhet, kjo zhurmë e madhe, kjo do bëhet për të arritur dhe për të mbajtur atë statu quo si një fuqi rajonale të Iranit, sepse ndryshe e fituar nga një individ i cili ishte shumë i sukseshëm, që duhet ta pranojmë ky generali Sulejmani, tani kërkojnë që ta mbajnë. Si do ta mbajnë këtë? Do ta mbajnë edhe me propagandë për të rritur atë sensibilitetin dhe nacionalizmin brenda, të fitojnë zgjedhjet sepse janë rrezikuar për 3 vjet
që janë rrezikuar pushtetin e tyre. Edhe mendoj që pjesa më reformiste do të vinte në pushtet, do zëvendësoj, sepse ka një nonsens në qeverisjen e tyre. Me këtë logjik atëherë le të themi ambasador që sulmi ka qenë i gabuar. Pse? Nuk po thuhet sulmi i gabuar. Jo, në sensin që opozita në Iran... Për shembull, krye generali miku i profesor Klosit, që ka qenë krye generali NATO-s, ka thënë veprimi më i shkëlqyer ky që ishte në Kosovë. Clarku. Ka bërë deklarat dje, ka thënë ekselent veprimi i presidentit. Çështja është që të ketë një strategji menaxhimit të efekteve. Jo, unë e kisha... Sepse edhe ambasador, ju thoni që regjimi ishte gati në të rënë. Pra me këtë sulm në një farë mënyrë e ngrë regjimin sërish. Mos vallë në këtë sens ka qenë... Shtetet e mëdha janë ato që diskutojmë neve. Ata i shikojnë... Prognoza është i të gjithë. Zotë e Hoti, dohet, me që se kjo është harta, i lutem se kjo është harta gjitha rreziqet e botës këtej vinë. Çfarë ka këtu? Ka kërkesa për... Po të shikojmë Iranin... Jo, përveç asaj, për naftës ka dhe nga shiko... Le të themi ka ende ambicje territoriale, Irani do të zgjerohet... Jo, patje, Irani po të shikojmë nga ana geografike, aty pasaj metamorfozohet geopolitik, është një vend i cili lidhet me Azinë Qendrore, i cili lidhet me Afganistanin, ndahet me një rip i oqeani me Afrikën, pasaj kufizohet me Turqinë edhe vendet e tjera, pra ka një pozitë kyçe. Pra në lindjen e mesme. Në lindjen e mesme janë dy shtete në thonjza që kërkojnë të revolucionarizojnë konstelacionin në Shirani, kryesuesi dhe Turqia. Pastaj është një element tjetër që është shteti i Izraelit, që është shtet demokratik dhe është fuqi e padeklaruar bërthamore mbi përreth edhe Arabia Saudite, monarkia shumë e pasur. Edhe njëherë harta, lutem e gjithë këto janë, pra. Tre shtetet... Ju po thoni më influentë është Irani, është Arabia Saudite dhe padyshim Izraeli. Jo, të parë është Izraeli është një vend kyç, domethënë është vend kyç, është 7 milion janë ebrejnë, po mbi 8 milion banor, fuqi bërthamore, demokracia më e arir, me kapacitete teknologjike dhe ushtarake më të avancuar, aleati Shba-As, është Irani i cili është një fuqi në thonjza revolucionarizuese e cila kërkon të ndërtoj kordonin e vendeve shite ose formacione shitet, duke u bërë problematik për Izraelin dhe njëkohësisht për interesat amerikane, është edhe Turqia i shalate e Izraelit dhe Shtetet Bashkuara, tani një version disi më radikal po dhe pragmatik të presidentit Erdogan, e cila ka interesat në një pjesë të lindjes mesme, mandej duke u shtrirë në Ballkan dhe në Afrikën Veriore, në 3 kontinentet ku shtrihej perandoria e dikurshme otomane. Këta janë 3 aktorë, 3 violinat e para për sa i përket... Plus Arabia Saudite. Edhe Arabia Saudite, po, 4, po jo, Arabia nuk kërkon revolucionarizimin për mbysjen e strukturave arkitekturës aktuale në lindjen e mesme. Po i quajmë ato që quhet fuqit agjibile, që thonë italianët, që janë, pra, është Izraeli, që ka dhe kapacitetet strategjike, intelektuale, teknologjike, ka është Irani, që është problemi kryesor, është edhe Turqia, e cila është disin pozita, jo, edhe pozita disin ndryshme. Zoti Panariti, ju besoj, nuk e dini se keni qenë në një nga këto vëndet gjatë kohës suaj si ministri jashtëm? Unë kam qenë në lidhjen e mesme, sepse gjatë... Sa e njeh vendi ynë këtë rajon, pra, sa ministri jashtme e kanë vëmendje? Shiko, ne patëm për një kohë të shkurtër, një mision shumë të rëndësishëm, pasi kur unë isha ministri jashtëm, patëm për një kohë të shkurtër dhe kryesimin e Këshillit Ministrëve të Këshillit të Evropës, dhe sigurisht kishim obligime edhe në kuadrin e pranverës arabe për të facilituar rivendosjen e procesit demokratike në vendet që u përfshin nga pranvera arabe. Unë kujtohet që ne filluam misionin në Tunizi, cili ishte vendi ku pak a shumë pranvera arabe nuk krijoi ato probleme që u shfaqin pastaj në vendet e tjera dhe ku mekanizmi, ku tranzicioni ribërje kushtetues dhe pakti midis forcave politike, si thuash, pati më tepër avancim pozitiv dhe pati dhe më terren për ne, për Këshillin e Europës, që nëpërmjet mekanizmave të tyre facilituese të promovonte rivendosjen e proceseve demokratike, gjë që nuk eci aq mirë pastaj në vendet e tjera, për të thënë që Siria mund të posedohet një dështim i plot. Por, me që së më pyetët, a keni lëvizur? Sigurisht kam lëvizur. Jo, çfarë vëmendje i krijon shteti shqiptar, qeveria shqiptare, pavarësisht se kush është e majtë e djathtë këtij rajoni, apo ne jemi, si thua, vëzhgues nga jashtë?
Shiko, ne nuk është se kemi afektim kaq të drejt për drejt nga tensionet e rajonit, sido që ne tashmë kemi bërë një hap, që besoj se ju do ta trajtoni këtu, që jemi futur, si thua, edhe në çështjet e një angazhimi direkt në raport me situatën në Iran, pasi kemi strehuar opozitën politike, që ka qenë një investim shumë i madh, edhe me risk, duhet thënë, por një investim shumë i madh dhe ne kemi treguar lojalitetin ndaj aleatit tonë strategjik, që në qeverinë Berisha ne morëm të angazhim dhe pastaj avancom edhe më tej edhe në qeverinë e Majt. Pra këtu nuk ka ndonjë diskordancë me disë forcave politike për sa i përket pozicionit për krah aleatit tonë strategjik. Dhe kemi marrë këtë, dhe sigurisht kjo në një farë mënyrë në lidhje me situatën e re. Po, kjo është pyetja pasi do ta kem, nëse ne jemi të riskuar apo jo. Pra ne kemi një cop Irani në Shqipëri. Për këtë duhet jemi koshient. Mirë, dakor. Shiko, Denis, diçka se jemi të harta, ende për teleshikuesit. Po. Diçka që doja për teleshikuesit ta nënvizoja, ta ftilloja. Revolucioni islamik ka qenë ajo që quhet përmbysja kryesore e provokuar politikën e jashtme të Iranit. Duhet din që Irani ka qenë një lloj aleati i Shtetit Bashkuara deri në vitin 1979. Ka qenë një lloj ndërhyrje amerikane që ka ndaluar Bashkimi Sovjetik të inkorporonte përreth Azerbajxhanit provinca të cilat me sa duket i përkisnin Iranin. Në shekullin 19 ndërhyrja britanike në Indi për të kontrolluar rrugët i mundsoi Iranit që mos bëj pjesë e Rusisë cariste. Mandaj ka pas revolucioni islamik, pra një klik elit teokratike që mori pushtetin, prodhoi atë që quajt metamorfoza e politikës së jashtme të Iranit. Pra është një elit e mollave, ajatollave, e cila vazhdon prej 40 vitesh që gjeneron atë që quhet krizmat për t'i ftilluar këto. Pra është një krizë recente ku ka nisur konflikti, nëse regjia më që e përmendet dhe besoj bëhet pjesë e debatit. Për ta ftilluar se jemi të harta, prandaj. E vitit e nëntorit të 79-s e pengjeve amerikane është përmendur edhe gjatë retorikës së presidentit Trump se do goditeshin 52 objektiva iranian që ishin të njëjtë me 52 pengjet e Shba-As në vitin 79 aty ku u prishën marrëdhëniet që deri tani vazhdojnë të prishura mes Shba-As dhe Iranit. Regjia nëse e ka pamjet dhe menjëherë me zotin Klosi. Kemi gati, i lutem? Oke, mirë, kur ti kemi gati. Zoti Klosi, duke marrë pak se kemi edhe pjesë të, duke qenë se ne jemi një aleatët paktën në deklarata, po edhe me veprime aleatë mund ngushtë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Na kthen kjo në targetin e Iranit apo jo? Pa jo. Tash ata natyrisht duke pasur këtu opozitën kryesore politike të tyre, natyrisht janë të interesuar dhe vëmendja e tyre është shtuar. Edhe ata gazetarët që edhe ambasada është shtuar në njerë dhe me përzumë ambasador dhe zëvendësin e vetë. Do në ka filluar një konflikt dhe është i qartë, por ne kemi marrëdhënie diplomatike me Iranin. Kemi marrëdhënie diplomatike. Dhe gjërë tani kemi vënë re në gjë. Unë kam thënë dhe atyre se unë jam mik i tyre. I kam i opozitar. Për festa që sigurisht ata nuk duhet çuditën që Iranit i ndjek. Kur ishin në Irak, i ndiqte më kollaj se ishin më afër më të tash, po dhe këtu i ndjek. Sigurisht, e ka detyrë kryesore, bile unë kam përmendur, kam bërë një analogji midis politikës së shtetit shqiptar në kohën e komunizmit, se si i ndiqte të gjithë grupet zokiste, balliste, më të tash, e kishte nën kontroll. Është normale, s'ka asgjë për të çuditur. Ata janë rreziku kryesor. Ata pretendojnë që ato që po ndodhin në Iran, për protestat e popullit dhe të rive sidomos, universitarëve sidomos, janë të organizuar edhe për këtyre, kanë influencën e tyre dhe këta. Nuk janë, si thuash, të pavëmendshëm për çfarë ndodh atje. Nuk kanë ardhur këtu thjesht për tu mbrojtur. Ata kanë një Cili është qëllimi tyre nesër? Propagande. Prodhojnë filma, prodhojnë muzikë, Zoti Klosi, nëse mund na thoni, cili është qëllimi tyre të rikthehen në Iran nesër kur ndryshohet regjimi? Qëllimi i tyre është të rrëzojnë regjimin e ajatollahëve. Po këtej si do ta rrëzojnë këtej? Nga Shqipëria do ta rrëzojnë apo? Jo, nga Shqipëria do ta rrëzojnë. Ka të atje brenda, nuk rrëzohet nga jashtë ai sistem.
Por në rastin e zotë sistemi këta gati për... Jo, këta bashkëpunojnë me ta më burë. Me qartë. Këta pretendojnë që, kam parë vetë filmat që bëjnë, këngët që bëjnë, do thënë, një farë propagande niset që këtënej për atje. Kanë lidhje vazhdueshme. Një shpjegim të vogël, që rasisht e kam dëgjuar. Këta kanë qenë pjesë e procesit revolucionar që kanë ndodhur në Iran. Janë zënë për çështjen e marrjes së presidencës. Edhe që atëre kanë filluar një konflikt vdekje prurës. Ata i quajnë terroristë, siç janë të dy palët, për arsye sepse është një luftë antagoniste. Ka mbështetje Shba-Iran, më thoni ju. Ka mbështetjen. Patjetër, sigurisht derisa kanë ardhur këtu. Tani, për dalë në pyetjen tënde, un kam rezervat e mia sepse në një farë mënyre veprimet të tilla, strehimet të opozitave, të shteteve të caktuara, sigurisht krijojnë një problem për sigurinë kombëtare të çdo vendi. Edhe janë shumë të pakta vende, për shembull, këtë pakit mujahedinësh ja kanë kërkuar me insistim amerikanët të Rumanisë, që ishte vend po aq mik me amerikanët, por nuk i ka pranuar. Shumë vendet e Europës nuk i kanë pranuar. Ne i pranojmë. Tani, cili është çmimi dhe çfarë duhet të angazhohet qeveria kur merr masa të tilla? A e bën vetëm për efekte të personalizimit politikës për të përkrahur, apo jo? E para. Së dyti është ajo që është më e rëndësishme. Po pse bën, se kjo është politike e përbashkët, e tha zoti Panaridi, e djathtë e majtë të dyja kanë thënë po. Morën një ose qeveria jo nuk e ka nuk ka miqësi, ka vetëm interesa. Në rastin e general Sulejmanit, po lexoja, që në fillimin e luftës Irak-Iran ishin ndarë forcat se si përkranin në lindjen e mesme. Dhe dini çka ka ndodhur. Armiku sot më i madh i Izraeli, i Iranit, e ka furnizuar me armë Iranin për arsye sepse në atë kohë e shikonte Irakun rrezik më të madh edhe ka bërë këtë gabim. Sot janë në pozita të ndryshme. Tani, është historia e Afganistanit e njëjta gjë me amerikanët. Me të tjerë. Domethënë, edhe këtyre, këta ishin në një kamp izolimi në Irak. I sulmonin me raketa për t'i zhdukur, si kundërshtar të pushtetit tyre politik. I morën amerikanët me të drejtën e përgjegjësisë, kërkonin ku t'i strehonin. Asnjë vend nuk i pranoi, ne i pranuam. Po shiko, po t'ishte një gjë se të flasja, më pro-amerikan se jemi neve këtu, pse si mori Amerika, se 3.000 veta, në një sipërfaqe aq të madhe mund t'i mirte edhe atje. Ishte shumë apo jo? Se kjo është një pyetje që u thuhet amerikanëve edhe për kur kritikojnë Merkelin për refugjatët dhe tjerë, që kur jeni kaq kështu, merrni vetë. Se si morët? Po, se ka përgjegjësinë përpara qytetarëve të tyre. Ne kemi më të lehtë këtë gjë. Ne i marrim për përfitime personale ose të mbajtjes në politikë. Do t'ju jap këtë rast dhe nuk flas më. Interesant. Zoti Panariti mund ta japi përgjigje pse i morën. Se një The New Yorker para disa muajsh është shkruar një artikull për profilin e Boltonit. Këshilltari i sigurimit kombëtar. Edhe thoshte ishte kandidati i parë përpara Pompeut për sekretar i shtetit nga Trumpi, dhe Trumpi kërkonte një njeri që ti ishte kundërshtar në politikë, që ky të ishte ai njeriu i keq që shtrëngonte dhe Trumpi dilte si shpëtimtari. Nuk është pranuar nga Kongresi dhe nuk është vajtur për arsye se të lidhjeve të ngushta me mujahedinët iranian. Se kishte fjalë që mund të ishte, domethënë, edhe sponsorizuar me një pjesë të atyre të qarqeve amerikane. Domethënë, këtu duhet kuptuar përfaqësuesët amerikanë që lobojnë, edhe ata kanë disa, është ai kryetari i Bashkisë së New Yorkut, janë tjerë, ja kemi profesorin që i njeh mirë, kemi Maikon që vjen edhe tjerë. Dhe ndryshe është politika amerikane, e cila servire në këto raste e lirë që shtetet të mbajnë përgjegjësi përpara qytetarëve. Këtu është vendet e vogla gjithmonë gabojnë në këtë gjë. Dhe tani ndel kjo që ne mund të jemi edhe përpara një rreziku, sepse ata militant, ajo është organizatë terroriste, ajo nuk pyet për njerëz, derisa kanë vrarë me qindra mijëra vet, derisa bën para disa ditësh të ekzekutonin njerëzit në ambasadën amerikane, që ajo është një fortesë, është nga ambasadat më të blinduara sot në botë. Edhe kur kishin planifikuar sulme të tjera, pikërisht për këtë gjë, presidenti amerikan mori eminent threat. Domethënë, është e drejta e tij që të veproj edhe pa Kongresin. Pra ju po thoni që ne jemi të riskuar nga jo, unë mendoj kjo është një risk
plus, mund edhe mos ndodhi asgjë. Po sigurisht, sepse mund të ketë edhe atë. Sigurisht që Po kjo neve duhet, shteti do t'i marrë masat. Neve këtë politika shqiptare gjithmonë e ke vënë re ti me sa vullnet ne marrim të parët armët kimike, dolën ku dolën, do i marrim neve. Tani zoti Banariti, ne themi pak shpejt këtë, okej, kemi pak të problem për një fotografi në White House. Analizë një diçka që tashmë është ka mbaruar. Jo, dakord, po zoti Nesho thotë, okej, po çfarë përfituam ne që i morëm, pavarësisht kjo është një tjetër histori dhe dashur pa dashur dal tek ajo që tha zoti Nesho që në çdo investim që bëjmë ti duhet të kesh një përfitim. Ka një simetri, ka dhe një baraspesh në angazhimet politike. Po. Dhe më kujtohet një po e them këtu për herë të parë, po është shumë signifikative. Më kujtohet atëherë kur ministri i jashtëm i Izraelit, pasi ne mbajtëm atë pozicion në Kombet e Bashkuara që favorizoi pak a shumë Izraelin me atë votën tonë abstenuese. Në një nga takimet që patëm në Bruxelles në NATO, më falenderoi mua, tha që jemi shumë mirënjohës, kjo është në vazhdet dhe zonja Clinton që ishte sekretare atëherë i tha si me shaka, tha, këta e bën, tha, veprimin e tyre, po çfarë do fitojnë këta nga ju. Pra ishte në një farë mënyrë një tregues që ka një investim dhe pritet sigurisht edhe një... Le themi pak cinike, po ne përgjithsisht nuk i bëjmë këto analiza dhe ndofta nuk kemi si thuash as... Ne fitojmë nëpërmjet Amerikës. No, dakord, sigurisht. E qarin e investimit, apur. E marrim ndofta në mënyrë të tërthort dhe jo në mënyrë aq të drejt për drejt. Tani ne, ata që janë në pushtet, quajmë Amerikë. Nuk merremi me popullin amerikan, merrem vetë ata atje. Ne merremi me ata që kanë lidhje me ne. Megjithatë, mendoj që ishte një veprim i zgjuar dhe i motivuar, mendoj që ne kemi për të përfituar nga kjo histori, por për sa i përket çështjes së rrezikut, do të thojë që ka një rrezik potencial. Që është? Rrezik potencial është, për analizën zoti Klosi pak më përpara, që regjimet totalitare kanë tendencën për të goditur kundërshtarë politik, kudo dhe në çdo kohë. Stalini eliminoi Trotskin në Meksik. Putini ka eliminuar kundërshtarët e tij në Angli, me helmime, me thethash. Ai i pra praktikisht dora e tyre zgjatet dhe ne derisa i kemi këtë vatër si thuash të strehimit që kemi bërë për opozitën rajane, duhet i kalkulojmë edhe këto rrezike potenciale. Zoti Klosi tha që ata kanë marrë masat e tyre. Kanë marrë masat, duhet ta di sepse është marrë me këto çështje. Megjithatë, si thua, nuk mund të themi që jemi tërësisht të imunizuar nga një kërcënim, si dietës. Shiko, ata janë opozite përjetshme në Iran. Kanë qenë kundra shahut. Paka shumë rrjedhin nga e majta. Me Mossadekun, me kryeministrin e kohës marrëdhënieve të mira me Bashkimin Sovjetik. Pastaj dolën kundra shahut natyrisht. Dhe vazhduan kundra ajatollahëve. Pse se ashtu është ideologjia e tyre. Po ti shikosh janë vërtet organizuar. Është një sistem, atje është një shtet i vogël. Është një shtet i vogël, vërtet. Nuk kanë patur kontradiktë ata për çështjen e shtimi, profesor, lutem se është një lajm interesant. Shtimi masave në kupton, janë dhe të armatosur apo janë, si thua, kanë një lloj armatosur, po kanë një organizim të mirë. Ata kanë marrë punëtor shqiptar. Po. Roje ka shumë, kur vetë i ftuar atje futin ato pasqyrat poshtë makinave siç bën ambasada amerikane. Dhe nuk hyhet aq kollaj në atë ambient. Dhe janë shumë, dhe pas sulmit i shritë kjo lloj. Njihen të huajt, iranianët që janë të tyre i njohin për një herë. Nuk janë njerëz që kanë luftuar gjithë jetën. Ne kanë në gjak të vjetër janë në moshë, nuk para sheftërimi midis tyre, po janë të përgatitur. Mirë, publicitet dhe rikthehemi sërish për të folur për pikërisht për këtë situatë, por edhe pak për pamjen që ne do t'i transmetojmë pas pak pikërisht momenti kur nisi konflikti mes Shba-Iranit dhe Iranit në nëntorin e vitit 1979, pas pak.
Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, siç e thamë në pjesën e dytë, ka patur një moment vendimtar të prishjeve të marrëdhënieve mes Shba-s dhe Iranit, siç e përmendi dhe studiuesi Hoti, ka patur her pas here marrëdhënie shumë të mira mes dy vendeve ku në Iran ishte regjimi i Shaut. Menjëherë pas ardhjes së regjimit islamik, këto marrëdhënie do të prishishin dhe shkak të bëjë edhe një vendimarrje e leadershipit islamik të Iranit në atë kohë, pikërisht për të mbajtur 52 pengje amerikane. Këto janë dhe pamje që i përkasin një nga mediave amerikane të asaj kohe, pra në vitin 1979. Zoti Hoti, ju mund na i thoni diçka më tepër për pse iranianët vendosën të mbanin peng 52 amerikanë, që padyshim ishte një veprim shumë i ashpër, shumë i fortë, që do të çonte në konflikt. Ishte simbolika e revolucionit që tregonte, pra që prej këtij momenti Shtetet Bashkuara nuk do të konsideroheshin më jo aleat, po si rreziku kryesor për sa i përket stabilitetit të regjimit të ri revolucionar në Iran, dhe prej aty do të niste ajo që quhet përpjekjet e vazhdueshme të Iranit, të cilën e përsëriti dhe sot në një intervistë u transmetuan CNN ministri i jashtëm Zarif, i cili paradoksalisht ka studiuar në Amerikë pas ka marrë 4 diploma atje. Thra nxjerrja jashtë e Shtetet Bashkuara prej lindjes së mesme. Kjo ishte një simbolik, ishte lidhur edhe me praktikat, modus operandi se si do të veprojë që këtë jetutje prej elitave politike drejtuese në Iran, por ishte edhe zanafilla e asaj që quhet marrëdhënieve të tendosura ndërmjet Shtetet Bashkuara dhe Iranit, të cilat kanë 40 vjet që po vazhdojnë, me një lloj treve, po e quajnë përgjatë luftës Irak-Iran, kur u futën në përdorim, në aplikim disa metoda pragmatike ose pragmatike strategjike. Momentalisht u preferua Irani, përkundrejt, siç edhe u paratha, Iraku të Saddam Hussein. Unë do të thosha diçka duke nisur nga... Jo, këto, sa ditë qëndruan kanë përshtypjen me muaj? Me muaj të tërë kanë qëndruar, janë shqyrtuar disa opsione nga forcat e elitës amerikane, shërbimet e inteligjencës për t'i liruar. Presidenti Trump i mori dhe si referencë. Po, janë disa, janë transformuar dhe në filma Hollywoodi, një pjesë prej tyre, por ka diçka për lindjen e mesme, duke u nisur nga ajo që quhet përmasa e dhunës që tregohet. Dhe duke e ndërlidhur këtë me eliminimin e Qasem Sulejmanit. Lindja e mesme, sistemi ndërkombëtar i lindjes mesme nuk është si vendet e rajonet e tjera të globit. Marrëdhëniet ndërmjet ndërshtetërore aty ngjajnë në një farë mënyrë marrëdhënieve përgjatë luftës 30 vjeçare në Evropë, janë politike dhe fetare. Pra lufta është për jetë a vdekje. Pra, ka një dhe bota islame, një pjesë e tyre, duke janë disi të mbrojtur për ta parë kundërshtarin politik si i fe ose i pa fe, prej ku dali edhe ajo që quhet xhihadi i shenjtë. Pra, modalitetet janë disi ndryshme dhe praktikat e përplasjeve operacionale janë disi ndryshme. Përpara se të vinim te eliminimi i Qasem Sulejmanit, kjo kutia e Pandorës u çel për shembull në raportet e Izraelit me ekstremistët e palestinez. Aksioneve të vase me kamikaze, ata filluan të kundërpërgjigjeshin me goditje kirurgjikale. Kështu eliminuan Jasinin, që ka qenë dhe tetraplegjik, ka qenë në një karrocë, zvencin e tij që ka qenë El Ramtisi, egjiptianin mjek. Pra, u krijua një standard i cili porritej progresivisht për sa i përket mënyrave të luftimit. Pra po thoni edhe goditja e Sulejmanit është kjo është maja e gjithçkaje, po është në vazhdën e trajektores së modaliteteve se si po kryen përplasjet ushtarake të hapura dhe jo të hapura në lindjen e mesme. Prandaj ndodhi edhe kjo. Ambasador, nuk e di nëse mund ta thoni ndonjë kuriozitet për këtë krizën e pengjeve që zgjati me muaj të tërë mes Shba-s, dhe si e gjykoni kur e mendoni që të mbash kaq shumë pengje amerikan, do të ishte në atë kohë mund të quhej një guzim i madh i Iranit që sapo kishte ardhur në pushtet leadershipi islamik. Për mendimin tim dy janë arsyet. Më tepër me nga analizat që bëni. E para ishte inercia e një revolucioni që do silte ndryshim.
sepse vetë perëndimi Khomeini erdhi nga Franca, me shpresën që të ndalonte penetrimin sovjetik në zonë. Do më thënë, bën një lëvizje që në fakt ishte kundër produktive nga vetë ta. Megjithatë, vazhdoi për inerci. Faktori dytë ishte një administrat që ishte një president tepër i talentuar, si Carteri, po me një administrat që i kishte një kakofoni. Do më thënë, kur diskutohet administrata amerikane e presidentit, Carterit, tregoj që ishte njeri shumë i mençur, shumë i devotshëm, me horizont shumë të gjerë, por të gjitha institucionet e shtetit amerikan nuk funksiononin. Çfarë thoshte sekretari i shtetit, nuk thoshte sekretari i mbrojtjes, ose kishin ashtu deklarata dhe të kundërta midis tyre. Kjo vjen nga toleranca, ambasador. Sa më tolerant do t'jap dy shembuj pse e zgjatën. Sepse kishte një politikë të fokusuar të administratës amerikane dhe presioni ishte shumë i madh nga Irani. Por menjëherë sa erdhi Reagani, gjëra ndryshuan. Ai në momentin e betimit të Reaganit i lëshoi pengjet. Pse? Se kuptoi që Reagani vinte nga republikanët, ishte dore fort, mbështete nga lobi i Pentagonit. Së dyti, Khomeini, i cili tregoi për kaq kohë që i sfidoi amerikanët, ka ndodhur në 88 një incident. Është rrëzuar një aeroplan dhe ka patur 280 të vdekur iranian nga USS Vences amerikane, që është skandal shumë i madh në atë kohë. Edhe ai nuk ka bërë asnjë ashtu shpagim, domethënë të mirë, tak merrej. Jo për një general, po për 280 vetat që ishte Ku rrëzua avioni nga... Ishte një avion i linjës së tyre, gabimisht është goditur. Nga US 88. Edhe prapse këtë dhe studiusët thonë, Kjo që po thoni do të thotë që nuk do ketë në një reagim që mendojnë njerëzit. Kjo është një nga argument shtetës, që janë njerëz që mendojnë thellë për interesat tyre më të shtetit. Se ka edhe njerëz shumë të ditur e të elaboruar, nuk janë vetëm fetarët që mund të bëjnë këtë gjë. Po edhe Khomeini mendon të thani, qoftë se unë do reagoj kundër Amerikës, atëre gjithë pesha në luftën me Irakun, do të kaloj që Amerikanët do të favorizojnë Irakun 100%. Hapur. Edhe bëri një llogari. Edhe sot kur diskutohet në këtë aspekt. Pra, regjimi e bën mirë matematikën, nuk është se do... Si çdo regjim. Konservohet, do me thënë, ban sundimin, shtyp, vret, bën, po kur vete e punët e llogaritë të tij, bën atë interesin maksimal që ka. Edhe me Amerikën është, e thash, është sikur lepuri me elefantin, mund të zihesh dot. Ai vetëm një deklaratë që bëri dje presidenti Trump, tha, vetëm ushtrisë amerikane ka shpenzuar 2 trilion. Do me thënë, kur mendohet që maksimumi që ka ushtria ruse, që është një aktor botëror, është 50 miliard. Këta kanë 20 herë më shumë investime. E kupton, që dhe bëj, i bjetë murit me koka, e ti bjem edhe hapet koka. Vetëm kinezët kanë filluar ditë Trumpi tani. Ata janë kompetitor. Ata janë për të ardhmen. Të tjerët janë jo aktor. Zotit Panariti, shohim një material që flet pikërisht për problematikën që kanë sjellur iranianët në Shqipëri. Pak kohë më parë u godit një grup që sipas autoriteteve tona ligjzbatuese synonte të kryente akte terroriste. Ndjekim kronikën pikërisht që flet për më pas dëbimin e iranianëve nga Shqipëria. Kronika. 2 gazetarët e dëbuar nga Shqipëria në mars 2018, të cilët u arrestuan teksa filmonin në selin botrore të Bektashinëve në Tiranë ditën e festës së Novruzit, dyshohet të ishin pjesë e strukturës Quds, drejtuar nga generali Qasem Soleimani, vrarë më 3 janar në Bagdad të Irakut. Report TV ka lexuar dosjen e timore të antiterrorit dhe prokurorisë së krimeve të rënda, ku nga hetimet e kryera asokohen nga njësia antiterrorit dhe prokurori Eugen Beçi, rezulton se ardhja e këtij grupi xhirimi në Shqipëri ishte koordinuar nga stafi i ambasadës iraniane dhe Fondacioni Saad, dhe ata pretendojnë se do të realizonin një reportazh për festën e Bektashinëve në Shqipëri. Shtetasi iranian MA, sipas deklarimeve që ndodhen në dosjen e timore, ka thënë se kishte njohje me Babamondin dhe ishte ftuar prej tij për të bërë reportazhin për Novruzin, dhe se ai kishte qenë edhe herë të tjera në Shqipëri, ndërsa shtetasi iranian FZ
është shprehur se ai ishte me profesion kameraman dhe ishte kontaktuar nga regjizori me inicialet SG për të realizuar një film me metrazh të shkurtër me temë Udhëtimi Haxhi Veli Bektashi nga Irani Turqi e më pas në Shqipëri. I kamufluar si regjizor, iraniani SG ka shpjeguar se komuniteti Bektashi në Shqipëri nuk kishte djeni për këtë filmim, ndërsa edhe në deklarimet e tij më pas, vetë Babamondi ka konfirmuar që nuk ishte asnjë ftesë për këtë grup xhirimi apo lidhje me ta. Këto filmime, sipas 3 shtetasëve iranian të dyshuar për lidhje me Quds drejtuar nga generali Soleimani, ishin porositur nga një televizion turk, por nga hetimet e krimeve të rënda dhe prokurorit Beçi ka rezultuar e pavërtet. Në dosjen e lexuar nga Report Televizion rezulton se në kamerat dhe aparatet fotografik të këtij grupi kishte pamje të institucioneve shqiptare, kampi të opozitës iraniane strehuar në Manës të Durrësit, qendrave tregtare dhe disa selive vetare në vend, filmime të cilat janë asgjësuar. Hetimet kanë zbuluar se ky grup, qëllimin real të vizitës së tij në Shqipëri, ka patur përgatitjen e terrenit për sulme terroriste dhe objektiv ka qenë eliminimi fizik i kreut të Bektashinëve Babamondi dhe goditja e disa prej opozitarëve të MEK që janë strehuar në Shqipëri. Ky hetim i strukturave shqiptare zbuloi dhe disa lidhje të shqiptarëve me strukturat e shërbimit sekret në Iran, persona të cilët prej disa kohësh mbahen në monitorim, jo vetëm për lëvizjet e tyre, por edhe për transaksionet bankare. Kapja e tyre u bën nga strukturat e Gardës së Republikës më 22 mars 2018, teksa në selinë e Bektashinëve ndodheshin titullar të vendit, përfshirë presidenti i Republikës, dhe pas kapjes ata u dorëzuan antiterrorit duke i dëbuar nga vendi. Ky hetim solli më pas dhe vendimin e qeverisë shqiptare për të dëbuar nga Tirana më 19 dhjetor ambasadorin e Iranit në vendin ton. Më 24 tetor, policia e shtetit deklaroi se kishte goditur një strukturë e cila përgatiste sulme terroriste në Shqipëri, ku mes të arrestuarve ishte edhe një turk, Abdul Selman Turgut, i njohur dhe si trafikanti i heroinës që u arratis nga Shqipëria, pasi gjykata e nxorri nga burgu në arrest shtëpie, edhe pse dyshohej për trafik të 1 ton heroine. Zoti Banariti, kjo në një farë mënyrë duhet pranuar që fatmirësisht ne deri tani kemi qenë të suksesshëm ose organet tona ligjzbatuese, zoti Klosi besoj mund ta di shumë mirë rastin e disa arabëve në vitin 98-99, pra deri tani kemi qenë të suksesshëm në goditjen e elementeve të dyshuar të kësaj natyre, po a do jetë Shqipëria gjithnjë një vend që kaq i sigurt apo duhet edhe ne të fillojmë tani e tuti ta shohim pak më me seriozitet çështjen e sigurisë? Unë mendoj edhe përballë zhvillimeve dramatike që po ndodhin në linjën e mesme posaçërisht në Iran dhe nisur edhe nga fakti që përmendëm pak më përpara që ne tashmë kemi një pjesë të Iranit këtu, për vërtet pjesë më të mirë opozitën, po kemi një numër goxha konsistent të iranianësh që janë 3000 në kamp, të cilët potencialisht mund të jenë target dhe në fakt dhe ekspulsioni i ambasadorit iranian dhe atyre agjentëve të cilët ju i përmendën në kronik, të cilët merreshin me aktivitet subversive, gjurmuese, shantazhuese, që siç u përmend përfshin deri Babamondin, një nga më të rëndësishëm. Ndodhta dhe me atë linjën shite që ekziston midis bektashizmit dhe shitët iranianë, se ka një element që na bashkon, edhe nga pikpamja e fesë. Megjithatë, këto janë gjitha fenomene të cilët të bëjnë të mendojnë që ne nuk jemi imun ndaj ndikimeve, ndaj veprimeve subversive të agjenturës iraniane. Dhe natyrisht këto janë të pritshme edhe në të ardhmen. Kështu që unë mendoj që shërbimi jonë kombëtar i informimit në bashkëpunim me agjencitë më specializuar, mendoj me CIA dhe me agjencitë e tjera, me shërbime pse jo sekret të Izraelit. Pikërisht duhet gjurmoj mundësinë e infiltrimit të këtyre elementeve terroristë apo subversive që tentojnë natyrisht të krijojnë destabilitet dhe të targetojnë opozitën iraniane, e cila ndodhet në një numër goxha konsistens duke ne. Pra është një diçka që duhet marrë seriozisht dhe që ne duhet jemi përgatitur. Zoti Banari, ju mendoni që vetëm opozita iraniane mund të jetë objekt apo edhe ndonjë objekt shqiptar për shembull? Nuk përshtat asgjë. Një terrorist kërkon të krijojë
akte terrori. Sigurisht të targetuar ndaj kundërshtarëve të tij direkt, por kuptohet që Shqipëria është një vend evropian. Pra të transferosh të vendosësh, krijosh një vatër terrori në një vend evropian, është një lajm i gëzuar për terroristët. Pra mendoj që nuk përjashtohen as objektet civile shqiptare. Pra ne na duhet pra është një situatë që ne duhet të na alertojmë. Mendoj shërbimin tonë shishin, të gjitha shërbimet tona të investiguese, duhet jetë dhe, pse jo, unë do thoja edhe një moment diskutimi edhe nga Komisionet e Sigurisë Kombëtare, sigurisht. Për këtë janë ato, pikërisht për situatët të tilla të cilën mbartin potencialisht rrezikun e turbullirave, e trazirave. Zoti Klosi, unë e përmenda që fatmirësisht ne kemi qenë efikas në ato raste kur na është dhënë. Efikas, që kemi një vend i vogël me shumë pak të huaj. Të huajt për njëherë bie në sy në Shqipëri. Bie në lagje, bie në rrugë, bie njifet aktiviteti i tyre. Ato raste që përmende ti ka pasur një bashkëpunim shumë fort me shërbimin francez, me shërbimin, ata janë të interesuar goxha, me shërbimin amerikan. Do thonë janë indicie që janë dhënë prej tyre. Ne kemi ndjekur ata njerëz që na i kanë kërkuar. Na kanë dhënë të gjithë emrat, gjithë pasaportat që përdoren në MCT-tash, kemi punuar për ta në territorin shqiptar. Nuk kena pas në raste terrorizmi të brenda. Terroristët kanë një gjë. Kryesori atyre duan të bëjnë buj. Aty që bëjnë, duan të evidentohen, duan të kundërshtojnë statu quo-n, duan të thonë, të tërheqin vëmendjen e opinionit publik. Shqipëria nuk është vend i madh. Nuk është Londra, nuk është Parisi, nuk është, ku bëhet buj dhe është një vend i vogël. Dhe thash, kemi edhe këtë fat që në Shqipëri ka relativisht pak të huaj, evidentohen për një herë. Ka kemi pamë edhe shërbimi dhe policia kriminale, të gjitha strukturat e shtetit, ne kanë më të kollajshme të ndjekim, sidomos kur krijohet situatë. Se duhet ketë një situatë që pastaj të fillosh të mendosh. Ky rasti i mujahidinëve që janë atje, natyrisht është një rast, dhe ata e kanë qartë, po dhe shërbimi informatik ka marrë përsipër detyrën e vetë. Si është jeta e tyre, profesor? Pra, ata kur dalin nga kampi janë të survejuar nga shteti apo janë të lirë të shkojnë kudo? Jo, ata janë të lirë, po janë organizuar brenda vetes, nuk dalin vetëm, dalin. Në farë mënyrë sigurinë e kanë të vetë. Jo, janë goxha të organizuar. Janë goxha të organizuar të bëjnë përshtypje. Në qartë. Do me thënë, po shqetësohesh për ata ti, apo për... Jo, nuk u shqetësohem për ata, po qofse do kishte ndonjë sulm ndaj tyre, padyshim që do kthehej Shqipëria edhe në një vend të... Pastaj kanë zgjedhur një vend që është relativisht larg, që bie në sy çdo i huaj që afrohet atje, pastaj porta atje është shumë larg. Është e madhe, është rajon goxha i madh. Me shumë gjasë, edhe në rastin e dy iranianëve me shumë gjasë, shërbimet partnere mund të kenë dhënë informacion, patjetër. Kjo është linja që... Shqipëria mbështetet kryesisht në informacionet e shërbimeve partnere. Nuk kemi këllë që ne për ta ndjekur nga jashtë situatën dhe pastaj ta ndjekim brenda. Ne kemi territorin tonë, jemi shërbimi vogël, kemi tonë dhe me indicjet e tyre. Ndihmojnë vetën dhe ta. Dhe ta, pa tjetër. Zoti Hoti? Një lloj rreziku ka. Irani, përkundrejt Shqipërisë, nuk është se ka një interes të drejtë për drejtë siç ka Turqia, ish Perandoria Otomane, me një prej subjekteve të saj, pra me cilën e lidhin dhe shumë fije, momentet përbashka dhe kontradiksione, dhe era edhe shfaqin një interes jetik strategjik për Shqipërinë që transformohet dhe në doza patronazhi ose posesiviteti, si shihet dhe sot. Irani janë gërshëtimet e politikës botërore që mbrin Shqipëri, dhe rasti mujahidinëve është një prej këtyre rasteve, pra që patjetër që do të ketë një aktivitet agjenturor të shërbimeve iraniane, përderisa mbi 3000 mujahidin janë të streuar afër Tiranës, pra do të jetë një pjesë e gërshëtimeve të aktivitetit agjenturor që do ndodhin, por nuk mendoj se Shqipëria, drejtuesit e lartë shqiptar, institucionet shqiptare janë të konfrontuara me një rrezik të drejtë për drejtë përkundrejt ndonjë aksioni. Pra, kjo përjashtohet. Po si rrjedhimi i gërshëtimeve dhe i situatës aktuale, aktivitet tentativa ka pasur dhe do të ketë. Nuk janë pak, janë 3000
që janë dhe kundërshtar të regjimit politik. Këto që quhet ajo loja e pokerit spionëve, po, që ka dhe premisat e rrezikshmërisë së saj. Ju e shikoni që ky kontingjent mund të jetë nesër drejtuesi i Iranit? Jo, shiko, në Iran duhet në disa etapa që të përmbyset regjimi. Ka një pjesë që është e civilizuar, bile dhe gratë iraniane janë civilizuara, ka një pjesë që është e shkolluar, pra duhet një kombinacion, jo vetëm i mujahidinëve, por duhet një aleancë me një pjesë të rëndësishme të shoqërisë iraniane, nuk do të jetë lehtë, pasi situata mund precipitojë edhe në përplasje të mëdha, në një rast, në një skenar, që mund marrin dhe trajtën e një lloj konfliktit brendshëm civil. Pra nuk do të jetë lehtë, nuk është se mujahidinët janë këtu dhe do të jetë, domethënë, fare lehtë katapultohen në pushtetin politik ose në majat e pushtetit politik në Iran, duhet krijuar premisa. Shiko, revolucionin, zoti Nesho përmendi elefanti dhe diçka. Dhe lepuri. Lepur dhe elefanti. Një gazetar amerikan ka shkruar një libër, e quan Dhelpra dhe Luani. Luani ishte edhe Bashkuara. Dhelpra. Po. Dhe revolucioni, po, sepse ndrysh, dhe kanë atë mënyrë, edhe nëse tentojnë të kundër përgjigjen do përdorin iranianët, ta merren ato metodat dinake duke i lënë mundësi, edhe siç e tha zoti Nesho në rastin e Reaganit, një mundësi do të mundohet të jetë proporcionale e niveleve jo shumë të larta që mund të tërheqë një reagim të furishëm të Shtetet Bashkuara. Tradita e përmenda në fillim statecraft e Iranit ndryshon me vendet arabe. Por Shqipëria është pjesë gjithnjë e gërshetimi për shkak të kërkesës së Shtetet Bashkuara, pra dhe gatishmërisë së Shqipërisë për të pranuar kërkesat e Amerikës, këtu gjenden, por ndryshimi do ndodh nëse ndodh nga brenda, duhet përgatitur terreni. Revolucionin islamik, kanë shkruar dhe diplomatë amerikanë, ishte një proces, një ndodhi, një eveniment që ne nuk e kontrolluam dot, as nuk arritëm të administronin. Edhe këtë radhë, nëse ndodh, do të ndodh, duhet përgatitur terreni brenda, ka një masë të madhe të qytetarëve iranian të cilët janë të emancipuar, po dhe kanë pritshmëri të tjera. Ku ndryshon regjimi islamik i Iranit me atë të Arabisë Saudite? Shiko, Arabia Saudite është feudale. Është një paradoks i madh, ka pasuri të jashtëzakonshme, të akumuluara si rrjedhoje hidrokarbure, po është feudale. Këta janë një regjim teokratik, kanë një pleqni sipas mënyrës tyre, prej ku burojnë institucionet politike, skemat edhe njerëzit që i zbatojnë ato si që ishte rasti i Kasem Sulejmani. Kanë dhe një tradit që është tradita perse, që kanë përdorë, kanë pas dhe taktika që në kone perandorisë perse, kur kanë qenë rivalitet për shembull me perandorinë otomane, por sot duhet shtuar dhe koloriti fetar që luan një rol të madh. Përse për Sulejmanin? Flite që ishte numri 2, bile flite që mund të ishte edhe një zvendësus i ndryshëm i pasus i Iranit, por si ushtarak ishte i admiruar, i veneruar atje në Iran, por kishte një nuk përmbushte atë që quhej kriteri fetar, pra shumë i rëndësishëm ai që quhet kriteri fetar, nuk ishte në parametrat në staturën, pra me atë që quhet një ozmoz ndërmjet liderit ushtarak edhe një lideri që posedon ato që quhet elementet e dur fetar, pra ishte në mangësi dhe në inferioritet, krahasimisht për shembull me Khamenein aktual, pra pigmentin fetar nuk e rezatonte në përmasat e dura dhe ishte një handicap. Kjo e penalizonte. Okej, publicitet, dhe me një kthehemi në 10 minutat e fundit me zotin Nesho për të folur pak edhe për rajonin e lindjes mesme, ku do shkojë ky rajon pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në pjesën e fundit të emisionit. Zoti Nesho, do doja ta nisja me ju edhe një herë, ju lutem regjist hartën. Çfarë mund të ndodhë në lindjen e mesme në një afat shkurtër kohor? Çfarë shikoni ju, cila mund të jetë prognoza? Përveç kam rreziku të një konflikti të armatosur mes palëve? Dhe kush dhe cili shtet mund ta krijonte këtë konflikt? Unë mendoj se do jenë, do me thënë, përgjigja do t'jetë asimetrike, do t'jetë... Edhe njëherë, këtu është Irani që ka pjesë më të madhe të zonës, po. Do t'jetë një përgjigje për të larë fytyrën, do me thënë, sepse bën deklaratat tilla emocionale, por gjithmonë kanë vepruar, do me thënë, shumë racional, edhe shpresoj që një veprimi tillë do t'jetë.
Ka pjesa e pa kontrolluar që janë militantët, edhe ky pikërisht Sulejmani me këta ka punuar, janë pjesa që mendonte të eksportonte revolucionin edhe i ka përhapur në dy Kjo pjesë zona. militantësh ju po thoni është e pa kontrolluar nga regjimi? Pra mund veprojnë në mënyrë të pavarur? Po këta janë, do me thënë, militantizmi tyre, do me thënë feja e tyre, në thonjza ideologjia e tyre ishte anti-amerikanizmi dhe anti-zionizmi. Do me thënë, kjo ishte një frymësi si komunistët njëre një kohë që thoshin do të përhapen në gjithë botën për arsye të ides të një bashkime. Dhe këtë kanë si mision. Prandaj ke parë në një vend tjetër organizat ose edhe në kuvend të bërtasin vdekja amerikanëve ose këtu. Pse? Sepse amerikanizmin e konceptojnë atë tamam dhe krid amerikan, që është fryma, është diferenca midis civilizimeve që për ata është e papërputhshme. Çfarë mund ndodhi tani në lindjen e mesme? Në lindjen e mesme e than se kemi edhe një Iran që ka shtrirë dhe influencën në Irak për shembull. Janë konfiguruar 4 fuqi rajonale. E para me vështirësitë e tyre. Irani për një periudhë 40 vjeçare. Ky Sulejmani ka patur rolin e tij në krijimin bashkë me gardën kombëtare të kësaj gjëje. Është Turqia, që po merr një rol avangard, edhe kërkon e filloi si një fuqi rajonale, po kërkon të marri edhe dominancën siç e ka patur të kalifatit. Domethënë do të rikthej në idenë pozitive që të kontrollojë edhe lëvizjet e tjera fetare, domethënë të japi një racional më të plot, më kontemporan. Është pjesa e tyre e politikës, ashtu siç është edhe zgjerimi i perandorisë ish otomane. Domethënë do të krijojë si një fuqi rajonale e fuqishme. Janë dhe Izraeli jo nga përmasa, por nga roli, industria, potenciali financiar gjitha. IT-s edhe tjera dhe Arabia Saudite. Domethënë 4 këto njihen sot që po konturojnë me interesat e tyre lindjen e mesme. Ka një faktori kryesor. Turqia dhe Rusia janë aleatë Iranit apo jo? Po, janë aleatë Iranit, por kanë interesat e tyre. Domethënë, edhe sot është dita që janë takuar të dy për arsye tjetër. Ka mendime për arsye të vizitës kryeministrit grek që amerikanët e kanë quajtur si një aks i stabilitetit për gjithë Europën. Presidenti Erdogan është takuar me presidentin rus. Por Rusia ka një rol tani gjithmonë më dominant, që e kërkon me domosdoshmëri sepse është një fuqi që nuk mund të ushtrojë atë idenë e superfuqisë sepse nuk ka mjetet financiare ta bëjë gjithë. Domethënë, ato GDP-ja e saj nuk e kalon Kaliforninë dhe barazohet me Spanjën ose me 2 vende të tjera. Domethënë, të marrësh një rol të tillë kontrollues e ke të pamundur ta bësh. Por dominon me politikën e saj dhe nga gjithë kjo lojë që po ndodhet, edhe me vrasjen e Sulejmanit, prapa ajo do të jetë përfistuesja kryesore, sepse do të kërkojë ashtu siç ka kërkuar që të jetë ai balancuesi i proceseve. Kemi një politikë amerikane të re tashmë, që presidenti Trump e kërkon, që Amerika kryesore dhe kërkon që të hiqet të largohet nga lindja e mesme. Edhe ka një si të largohet kur ata edhe sot e kanë urikthyen. Jo, nuk është puna me atë. Me trupa. Ideja e presidentit Trump është thot, ne deri tani kemi harxuar në gjitha këto mbi 2.4 miliard. Trilion. Edhe atëre këto vendet e tjera, ne jemi kemi rezerva nafte sa të duash, mund të eksportojmë në botë, është prodhuesi i parë sot në botë. Nuk është ajo kriza e 73-shit që u ndodh në lindjen e mesme që paralizoi gjithë botën nga veprimtaria. Tani, kush ka interese këtu? Ka India, ka Kina, ka Japonia e tjerë. Mirë, të harxojmë paret. Ne nuk mund të bëjmë polici botës dhe me paret e taksa paguesve amerikan ta mbajmë këtë zonë. Po pastaj që ndodhi ju e shikoni që do vazhdoi kështu se kjo është skema pastaj, ky është shau. Kjo është e tha profesor Klosi, çdo administrat kur fiton zgjedhjet në Amerikë, populli të jep të drejtën që të bësh politikën tënde. Është demokracia më perfekte dhe më e fuqishme në botë. Korrigjohet kjo.
pandaj është kongresi, pandaj sot, e di që ka bërë kongresi Amerikan, do të mblidhet, kaloj një rezolut të kufizoj fuqinë e presidentit, mos bëj akte tilla të njanshme. Po pra, të që thamë, mund të thënë në president, që mund të sulmosh këdo pa okejnë e kongresit, kjo është. Po pra, ata e kanë vendosur në 73-shin, që në kohë, bile ka dalë edhe një deklaratë ekzekutive nga Carteri vetë, që nuk lejohen as sulme ndaj udhëheqësve të tjera në vendeve të tjera. Me përjashtim të rasteve, kur është eminent threat. Do me thënë, kur është rasti, edhe këtu ka patur të gjitha tregojnë që ngjarjet kanë treguar që këta kanë patur një aksion shumë të madh për detyruar Amerikën të largohet nga Iraku. Do me thënë, skema e Iranit është të mbajë këtë dominim në dëm të Irakut, ku është investuar shumë. Do me thënë, kërkon që të rrisi influencën e saj në Irak. Nga ana tjetër, kanë sjellë në pushtet në Liban në Hezbollah. Do me thënë që është gjithë investimi i forsave të këtyre paramilitare të Sulejmanit. Nga ana tjetër, Siria, pavarësisht nga ato të rreqeve dhe kërkon stabilitetin dhe fuqizimin e saj, është në influencën e Iranit. Do me thënë, lufta e interesave të 4 superfuqive, duke përfshirë dhe Arabinë Saudite, sepse kontrollon dhe drejton vendet e gjirit. Edhe është potencialisht dhe nga ana financiare është shumë e fuqishme. Dhe aktorëve të tjerë, Rusisë dhe Kinës, të cilët... Megjithatë, ajo që thatë që tashmë Amerika nuk ka më shumë interes për naftë në këtë rajon, që do thotë Amerika në një të ardhme nuk do jetë në këtë rajon? Ka Europa dhe Kina. Ka Europa dhe Kina. Shumë vështirë e shoh një rajon pa Amerikën. Do me thënë, shpenzoni pare, doni stabilitet. Hajde një këtu i dhe lekët. Bëni atë pse ta paguaj, nuk është policë. Interesant. Zoti Hoti, po, e ndani këtë ide? Shiko, sështimja është e instituteve amerikane, nuk e... Dakor. Shiko, në rajon... Ne po e analizojmë si ide. E para një reagim Iranit nuk mundet të jeti për masa dhe të mëdha. Kjo do të provokonte ose të rishte drejt për drejt një ndërhyrje ose një kundër përgjigje të fuqishme amerikane. Në lindjen e mesme, ndryshe nga tërësia e bashkisë euro-atlantike, ku bazamenti, fundamenti demokratik influencon edhe atë që quhet në skemat diplomatike, pra janë të ndërgjegjshëm që divergjenca, diskordancat kanë një kufi dhe mandaj marrëveshja e fundit është gjithnjë e mundur, asaj që quhet perimetri i vendeve demokratike. Në lindjen e mesme, ushtrimi i diplomacisë është jo shumë i principt. Janë qeveri ose lider autoritarist të cilët kërkojnë të madhështin e vendit tyre ose influencen e kombinojnë me atë që quhet konsolidimin e pushtetit vetjak. Këta aktorët që i tham do t'jenë, marrëdhëniet Iran-Amerikë do të vazhdojnë t'jenë të tensionuara dhe nuk mendoj që administrata Trump ka pas nërmend një tërheqje nga lindjen e mesme. Shtetet Bashkuara janë superfuqi, funksionojnë në bazë të proceseve historike. Dhe mund të ketë një ndryshim në formë, në metodologji veprimi, por sa i përket thelbit, fundamentit, bazamentit, të skemave strategjike, diplomatike, ai është i njëjtë, është pjesë përbërëse asaj që quhet skemës madhe amerikane ose e asaj që quhet pjesë e një procesi historik. Përtej pasurisë në hidrokarbure, Amerika do të jetë në lindjen e mesme me qasjet dhe skemat e saj. Përderisa aty do të ekzistoj pra shteti Izraelit që është një shtet. Do t'jenë dhe aktorët e tjerë, i tha ambasador Nesho. Një lajm që vjen një orë përpara, presidenti Trump ka deklaruar që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë përgatitura edhe për një sulm. Pra, çdo opsion është i mundshëm apo jo? Luftës psikologjike kjo. Nuk i ka sa fare tash. Të bëj sulm me një shtet që është 83 milionë. Nuk është aq e thjeshtë. Po. Unë them këtë situatë do ta shfrytëzojnë ata dollat. Ata të brenda për të zgjidhur problemet e konflikteve të brendshme që kanë, do të mbajnë situatën të tensionuar për të përfituar sa më shumë nga një farë patriotizmi, thash, që i gjeneron këtë situatë. Ata do përfitojnë. Do ta mbajnë tensionuar vetë ata. Nuk e mban Amerika. Ishte një person me ambiguitet Sulejmani, nuk ishte e folëm në fillim. Ka dhe tjerë, se nuk është vetëm ajo. Jo, nacionalizmi është politik. Nacionalizmi iranian nëpërmjet filtrave të ekstremizmit religjoz është
bërë i pasuportueshëm për segmente të shoqërisë iraniane. Ka pas tentativa për një lloj emancipimi politik, ka pas reagime të ashpra. Pra, gjithmonë do të jetë dualiteti i brendshëm i pjesës civilizuese të emancipuar të shoqërisë iraniane dhe asaj që quhet intransigjencës fetaro-politike të regjimit të ajatollave. Ka ndodhur edhe ngjarje më të vërtetë. Zoti Panariti, për ta mbyllur? Unë kështu shikoj siç e përmendën dhe kolegët. Pra asnjë nuk shikoni një mundësinë e një sulmi. Nuk mendoj që Irani nuk do kemi. Jo, absolutisht jo, nuk ka për të ndodhur asgjë. Si efekti me njëhershëm pritet që regjimi i ajatollave për fatin e keq do ta kapitalizoj politikisht këtë ngjarje, duke u tentuar që ta konsolidojë akoma më shumë pushtetin, sepse Irani de facto po zjente, ishte një brez i ri i cili nuk pajtoheshe, nuk e lidhte fare as me periudhën e para revolucionit të Shahut, as me periudhën e ajatollave dhe ishte me tendencë për të bërë pjesë e globalizimit, e lëvizjes lirë etj. Por tashmë kjo situatë në një farë mënyrë ka kalcifikuar gjendjen dhe natyrisht nuk do vazhdoj për një kohë të gjatë, sepse këto janë fenomene që nuk mund t'i pengosh, mund t'i frenosh për një farë kohe, por do t'i jap frymë regjimit. Dhe ajo që mua më shqetëson dhe që shikohet edhe tek pozicioni i kryeministit të Irakut, i cili ishte më i alarmuar, po ta shikonin në deklaratë, sepse është në presion fort iranian. Dhe ai tha që duhet largohen trupat, pra bëri thirrje për largimin e trupave, do përdor situatën në Irak, siç e tha dhe zoti Neshva, ambasadori, pikërisht për të tentuar për gjetur një mënyrë alternative kundër përgjigje, që nuk mund të jetë e karakterit, të themi, si shpallet goditje, do t'ju zhdukime, do t'ju vrasime, do t'ju ndjekime, etj. Këto janë gjëra që bëhen për konsum dhe për të mbajtur karikuar situatën. Por nuk mendoj që do të kemi zhvillime të kësaj natyre. Por edhe deklaratat e presidentit Trump, që ishin të tilla, u zbutën me kalimin e kohës, po të shikosh edhe sekretari i mbrojtjes tha që ne nuk... Ata e zbutën. Ne tha, do të reagojmë në mënyrë proceduriale, pra nuk do të ketë reagime kështu që kemi targetuar 52 vende apo etj. Thanë do bëjmë kështu, do bëjmë ashtu, pastaj thanë Allahu do marrë hak. Kështu që mendoj që do kemi plus pastaj unë mendoj që do intensifikohet shumë dhe lëvizja e aktorëve, mediatorëve në rajon dhe do gjendet në mos ka filluar, tha zoti Nesha që ta shti, po besoj do ketë intensifikim. Do futen dhe rusët. Dy fjalë zoti Panariti edhe për ministrin tonë të jashtëm, në këtë rast nuk është se ka ndonjë gjë për të thënë. Ka reaguar paktën si e keni parë? Unë mendoj që Ministria e Jashtme duhet të jetë e qartë dhe prerë në pozicionin e saj pro Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një investim, pra natyrisht do ketë një deklaratë, se nuk mendoj që do dalë ministri në konferencë për shtypje, po një deklaratë të Ministrisë së Jashtme sigurisht do të jepet dhe duhet të jetë e prerë, e qartë, e palëkundur në mbështetje të Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo do shkojë sinkron dhe me gjithë ato investim që ke bërë. Praktikisht ke strehuar opozitën iraniane dhe je pozicionuar prej kohësh kundra këtij regjimi, krah aleatëve europianë, të cilët kanë sensibilitete më të ndryshme, por që, siç e tha zoti Klosi, kanë mbështetur në fund Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne që jemi investuar edhe de facto në terren, padyshim që duhet ta ruajmë të linj, të paprekur, të vendosur dhe të padiskutuar. Kjo ka qenë, siç e tham, edhe mbështetja e opozitës në këtë drejtim ka qenë pothuajse qëndrimi ka qenë i njëjtë me atë të qeverisë. Ne kemi ardhur në fund të emisionit, do ta mbyllim në fakt me kronikën e fundit për sa i përket pikërisht faktin nëse do largohen apo jo amerikanët nga Iraku. Gjithsesi unë falenderoj 4 të ftuarit e nderuar dhe që ndanë me ne të gjitha opinione dhe informacione shumë të vlefshme për ata që janë të interesuar për të kuptuar se ç'a ndodhe në këtë pjesë të globit që padyshim lidhet dhe me Shqipërinë, sepse tashmë bota është gjithnjë më e vogël. Kronika, ndërkohë do të ritakohemi së bashku nesër në mbrëmjen e orën 20:55 minuta. Natë mirë. Pas vrasjes së generalit iranian Qasem Sulejmani nga një sulm amerikan në Bagdad dhe vendimit të parlamentit iraken për largimin e trupave amerikane nga Iraku, është shtuar paqartësia për tërheqjen e forcave amerikane.
Nga tereni, generali marinës amerikane Saili njoftoi ripozicionimin e trupave të tij pas një kërkese nga autoritetet lokale për të respektuar sovranitetin kombëtar, kurse nga ana tjetër shefi i Pentagonit Mark Esper tha se nuk ka plane për tërheqjen nga Iraku. Ndërkohë Pentagoni ka mohuar dhe mundësinë e goditjes luftarake të vendeve të trashëgimisë kulturore të Iranit. Sekretari i mbrojtjes Mark Esper ka mohuar fjalët e presidentit Donald Trump, të cilat kanë shqetësuar gjithashtu edhe UNESCO-n. Esper tha se Shtetet e Bashkuara do të respektojnë ligjet e konfliktit armatosur. Kërcënimi për goditjen e sajteve iranian erdhi drejt për drejt nga një postim në Twitter i presidentit Trump, i cili tha se Shtetet e Bashkuara ishin të gatshme të godisnin 52 objektiva në Iran, përfshi disa sajte të rëndësishëm kulturor. Ata lejohen të vrasin, torturojnë dhe gjymtojnë popullin ton dhe ne nuk na lejohet të prekim vendet e tyre kulturore. Nuk funksionon në këtë mënyrë, shkruante Donald Trump. Ndërkohë duke shkëputur veten nga taktika e zakonshme e fshehjes pas veprimeve të aleatëve të saj në rajon, lideri supremi i Iranit Ali Khamenei ka thënë se çdo akmarrje për vrasjen e generalit iranian Qasem Sulejmani nga ana e Shteteve të Bashkuara do të jetë sulmi drejt për drejt dhe proporcional ndaj interesave amerikane dhe do të kryhet vetëm nga forcat iraniane. Pas kërcënimit iranian për të krijuar një Vietnam të ri, nëse Shtetet e Bashkuara nuk tërhiqen nga lindja e mesme, Washingtoni është përgjigjur duke treguar muskujt. Pentagoni ka planifikuar të dërgojë trupa në tabelën e shahut të lindjes mesme dhe vendosjen e 6 avionëve bombardues B-52 në bazën britanike në Oqeanin Indian. Nga ana tjetër, europianët përmes presidentes së Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, po përpiqen për të ndërmjetësuar midis Teheranit dhe Washingtonit një marrëveshje të re, të shtrirë në çështjet që mbeten jashtë asaj bërthamore.